Miqtë Top Channel, mirë dita, mirë se vini në Shqipëria Live, do t'jemi së bashku në 2 orët në vijim për të përcjell gjithë shka të ndodhë në kohë direkte, për pa dyshim do të ndalimi e do të fokusohemi në disa nga ngjarjet kryesore që kanë shoqëruar jo vetëm shoqërinë shqiptare, por mbi të gjitha të gjithë globin. Në fakt, kështu ta nisim sot, duke bërë një shëtitje në të gjitha kontinentet, por mbi të gjitha shtetet përkatëse, të cilat duket se kanë nga një kryefjalë në to, që nga Parisi, Holanda, apo Spanja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të përpiqemi të ndalemi shkurtimisht tek të gjitha për të kuptuar se cila është tema kryesore për çfarë po diskutohet në to. E sigurisht nuk mund të rim pa e nisur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me politikën atje, ku ka nisur plani i qeverisë Trump, plani i njerëzve që do ta mbështesin atë, plani i njerëzve që do ta shoqërojnë në 4 vitet e ardhshme si presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk ka munguar reagimi i i Nikki Haley-t, lidhur me një deklaratë Donald Trump, sa i takon një përjashtimi të saj dhe jo vetëm zonja Nikki Haley, por gjithashtu edhe Pompeo, do të përjashtohet nga Mike Pompeo, pra do të përjashtohet nga qeveria e ardhshme e Donald Trump. Vlen për të theksuar se vetë Nikki Haley ishte rivalja e Trump tek republikanët për të zgjedhur se cili prej tyre do të rivalizonte Joe Biden aso kohë në zgjedhjet presidenciale. Megjithatë, në fund Trump ja doli të bindë republikanët, por mbi të gjitha të gjithë amerikanët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të zgjedhur ai si president i ardhshëm. Ky është reagimi në rrjetin social X të Nikki Haley-t, ku vetë se ka ripostuar të gjithë deklaratën e Trump në lidhje me vendimin e ti, ish ambasadorja e SBA-s në Kombet e Bashkuara, Nikki Haley ju përgjigj deklaratës e Trumpit, cili si që thashë njoftoj publikisht që nuk do të përfshinte në kabinetin e ti të ri. Në një postim në platformën X, ajo shkroj se ju uron suksese presidentit të zjedhur dhe ekipit të ti të ri, duke theksuar krenarin për kontributin e saj të mëparshëm në administratën e Trump për mbrojtjen e Amerikës në Kombet e Bashkuara. Reagimi i Haley-t, si që thashë, erdhi pasi Trump njoftoi në rrjetin social Truth Social se as ajo dhe as ish sekretari i shtetit Mike Pompeo nuk do të jenë pjesë e kabinetit të tij të ri. Nga këtu do të kalojmë tek Kamala Harris. Kamala Harris, e cila bën shfaqjen e saj të parë publike pasi humbi zgjedhjet presidenciale me Donald Trump. Është një foto e postuar nga mbesa e Kamala Harris në rrjetin social Instagram, atje ku Kamala duket me një gotë verë e lumtur së bashku me dy stërmbesat e saj. Nëse shihni foton, vihet re, ka qenë publikimi i parë dhe shfaqja e parë në publik e Kamala Harris pasi humbi zgjedhjet përballë Donald Trump. Ka pasur komente të gjitha llojeve, nga komente që pse është kaq e buzëqeshur pasi ka humbur zgjedhjet e deri te komente që jeta vazhdon. Megjithatë, nga Kamala Harris do të shkojmë tek zonja e parë e Amerikës. Në 1993 ish dashur të realizoj një reklam ku aktron rolin e zonjës së parë të Amerikës. Duket sikur e ka manifestuar pak Melania Trump rolin e saj si presidente, pasi që në 93-shën i është dhënë rolin në një spot publicitar në Sloveni i zonjës së parë të Amerikës. Është komentuar, është një nga videot më virale në fakt në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, teksa gjithashtu një video virale është dhe një pjesë e një interviste të saj në 96-ën, ku pyetet se si do të sillej ajo në rolin e zonjës së parë të Amerikës dhe përgjigja si pas personet që e ka intervistuar, nuk ishte të bënde me përgjigjen e një modele, por përgjigjen e një gruaje të përgatitur, e cila duke se ishte gati në fakt për një rol të tillë. Shumë me kanë komentuar si një manifestim nga ana e zonjës së parë të Amerikës, që në ato vite për ta fituar në të ardhme një post të tillë. Mirë, për të mbetur në Amerikë, për të mbetur në New York, për të mbetur në shtetin me më shumë ndriçim e me më shumë, po themi, vëmendje kur flasim për festën e ndërrimit të viteve, festën e vitit të ri. Bëhet fjalë për bredhin 22.5 metra të marrë në një zonë malore në Norvegji që është parë në qendër të New Yorkut. Është vendosur në Manhattan me ndihmën e një krani, nëse shihni edhe pamjet. Për dekorimin e bredhit është njoftuar se do të përdoren 8 kilometra drita me mbi 5.000 lampa LED me ngjyra të ndryshme. Në majën e bredhit, në formën e një kurore, ka për të vendosur edhe ylli Swarovski me
3 milion kristale që do ta shndërrisin. Ceremonia e ndezjes së pemës së Krishtlindjes është para prirë të mbahet në 40 orë, atje ku siç edhe mund ta keni parë në videot e mëparshme, mira qytetarë mblidhen për të bërë atë countdownin e nevojshëm e për të ndezur dritat e bredhit që vjen vëmendjen e të gjithëve kur bëhet fjalë për festën e ndrimit të viteve pikërisht në Manhattan. Mirë. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të shkojmë në Paris, ku të gjithë vëmendjen duket se e ka marrë katedralja e Notre Dame-it që nga ajo ditë e trisht për të gjithë njerëzimin kur bëhet fjalë për diçka kaq të rëndësishme historike siç është katedralja në 2019-ën u përfshin nga flakët e duket se për herë të parë që nga 2019-a kanë rënë këmbana, 8 këmbana të katedrales Notre Dame de Paris kanë rënë fundjavën e kaluar. Pas më shumë se 5 vitesh që nga zjarri që e dëmtoi rënd, pak përpara orës 10:30 minuta, këmbanat me motor ranë njëra pas tjetrës, teksa arritën një tingull harmonik. Për herë të parë pasi ishte tentuar dhe më herët, por kishte qenë e pamundur që ta arrinin tingullin e zakonshëm, siç është mësuar e gjithë historia e njerëzimit të dëgjojë gjithnjë këtë katedrale. Kjo është një skenë e bukur, e rëndësishme dhe simbolike. Të gjitha këmbanat bien së bashku për herë të parë që nga zjarri ka thënë edhe personi Philip Jost, i cili drejton institucionin publik përgjegjës për restaurimin e katedrales. Pas përfundimit të restaurimit, katedralja duhet të hapet zyrtarisht në 7 dhjetor të këtij viti. Restaurimi i këmbanës ka qenë më i rëndësishmi dhe më i vështirë, pasi është në një fazë shtesë për ringjalljen e një prej katedraleve më të mëdha të Kishës Katolike Romake, e regjistruar si një trashëgimi botror e UNESCO-s dhe një nga monumentet më të vizituara në Europë. Gjatë prillit të 2019-s, kujtoni se si pjesa veriore e katedrales është dashur të restaurohet për ta bërë këtë, është nevojitur pikërisht 5 vite dhe 8 këmbanat në kull duhet të hiqeshin në mënyrë që të pastroheshin dhe të restaurohen me kujdes. Nga Parisi, nga Franca, do të shkojmë në Spanjë, ku duket se vëmendjen më të madhe pa dyshim vijon ta ketë Valencia, aty ku veç mënyrës se si të gjithë qytetarët janë duke ndihmuar në pastrimin e gjithçkaje, vështirësit vijojnë edhe me protestat të mëdha. Mira njerëz janë mbledhur në Valencia për të protestuar kundër reagimit të autoriteteve spanjolle ndaj përmbytjeve vdekje prurse. Ata besojnë se përgjigja nuk ka qenë e duhura, pasi ka pasur keq menaxhim sipas qytetarëve nga autoritetet që reaguan ngadalë. Protesta organizuar nga grupe sociale dhe qytetare, ka denoncuar trajtimin e katastrofës dhe bën thirrje për dorëheqjen e presidentit të qeverisë rajonale, Carlos Mathon. Shumë arshues brohorisnin Mathon dorhiqu, ndërsa të tjerë mbanin pankarta me mesazhe ju jeni ata që na vrat. Disa protestues janë përleshur me policinë përpara bashkisë së Valencias, ku protestuesit filluan marshimin e tyre drejt selisë së qeverisë rajonale. Vetë presidenti i asaj qendre rajonale Mathon ka thënë se për masat e krizës kanë qenë të paparashikueshme dhe se administrata e tij nuk mori paralajmërime të mjaftueshme nga autoritetet qeveritare në mënyrë që ti parandalonte ato në kohën e duar. Pamjet që jeni duke ndjekur veç protestës masive demonstratës që është mbajtur nga mijëra qytetarë në qendër të Valencias si përkasin ditëve të fundit aty ku shumë qytetarë, jo vetëm nga Valencia, po nga zona të ndryshme të Spanjës janë paraqitur si vullnetar për të ndihmuar pastruar të gjithë zonën e për ta rikthyer Valencian edhe njëherë tjetër në gjendjen e mëparshme, megjithëse situata duket tejet e vështirë. Mirë, nga Spanja do të shkojmë në Holandë. Në Holandë atje ku situata është sa politike edhe kritike, kur them politike i referohem luftës në Gaza. Pse? Sepse në një sfidë futbolli të zhvilluar mes Maccabi Tel Aviv dhe Ajaxit, skuadrës së kryeqytetit të Holandës, nuk ka shkuar siç është parashikuar gjithçka. Tifozët izraelit të skuadrës së Maccabi Tel Aviv janë përleshur në rrugët e Amsterdamit me persona holandez të cilët janë pro-Palestinë. Situata ka qenë kritike, tifozët izraelit janë sulmuar në qendër të Amsterdamit, kështu është njoftuar edhe nga zyrtarët me policinë që ka ndërhyrë disa herë për t'i mbrojtur. Autoritetet gjithashtu kanë thënë se pavarësisht prezencës së madhe të policëve, tifozët kanë pasur lëndime. Ka pasur reagime edhe nga ana e vetë Netanyahut në fakt që e konsideron të papranueshme diçka të tillë. Më lejoni t'ju kujtoj që Maccabi Tel Aviv do ketë sfida të radhës në vende të tjera të Europës. Kjo ka bërë që në Francë pas këtyre pamjeve të Amsterdamit të rriten masat e sigurisë për sfidën e radhës që do të luhet në Paris. Mirë,
nga Holanda do të shkojmë në Britaninë e Madhe, aty ku për herë të parë pas përfundimit të kimioterapisë është shfaqur princesha Kate Middleton në një nga eventet, në një nga dy eventet më të rëndësishme në fakt që familja mbretërore zhvillon. Vetë princesha Kate Middleton është paraqitur i është bashkuar pra mbretit Charles III dhe antarëve të tjerë të familjes mbretërore në një ngjarje madhore përkujtimore në Londër. Catherine po kthehet gradualisht në detyrat publike pas trajtimit të saj të kimioterapisë kundër kancerit, teksa shërbesa përkujtimore që u mbajt të dielën është një ndër dy ngjarjet më të rëndësishme në kalendarin mbretëror. Pjesëmarrja e saj është një nga të parat që nga mbarimi i kimioterapisë, teksa nëse kujtojmë pallati njoftoi në shkurt se mbreti ishte diagnostikuar me kancer dhe do të shkëputej nga jeta publike për t'u nënshtruar trajtimit, ndërsa muajin pasues, pra pas shkurtit në mars, edhe Kate zbuloi dhe pranoi se gjithashtu ishte diagnostikuar me kancer dhe po merrte trajtimin e nevojshëm. Në shtator ajo njoftoi se kishte përfunduar trajtimin e saj të kancerit dhe mezi priste të kthehej në detyrë dhe pamet që jeni duke ndjekur i përkasin pikërisht ditës diel, të dielën e lën pas, vetëm jo më larg se dje, Kate është shfaqur, po ashtu edhe mbreti Charles. Rikthehen të zhvillojnë dhe realizojnë detyrat e tyre sa i takon pikërisht pallatit mbretëror. Siç u thash, kjo quhet shërbesa e së dielës, bëhet në përkujtim të të gjithë veteranëve dhe zhvillohet në Londër. Si mbreti Charles, ashtu edhe Kate janë diagnostikuar me kancer, kanë përfunduar kimioterapitë përkatëse dhe për të gjithë britanikët ishte një lajm i mirë të shihnin edhe një herë tjetër në shërbim të gjithë qytetarëve, por mbi gjitha të gjithë përkujtimit që bëhet për veteranët në Angli, të shfaqeshin në publik si princesha Kate, po ashtu edhe vet mbreti Charles III. Në fakt nga Britania do të vim në Shqipëri, atje ku fatkesisht në një sfidë futbolli vëmendjen nuk e ka marrë ndeshja në kategorinë e dytë, por një përplasje mes dy futbollistëve. Ka pasur frikë dhe panik në ndeshjen e kategorisë së dytë nëpërmjet Orikut dhe Shkumbinit. Një lojtar i skuadrës peqinase është përplasur me një kundërshtar gjatë një dueli mes tyre dhe kjo ka bërë që futbollisti të bjerë në tokë pa ndjenja. Stafi mjekësor ka ndërhyrë menjëherë, ndërsa siç e shihni është shoqëruar me ambulancë. Bëhet fjalë për futbollistin Vieira, i cili është dërguar me urgjencë në spital ku edhe gjatë ditës së sotme vijon të marrë trajtimin e nevojshëm mjekësor. Ende nuk kanë njoftime sa i takon gjendjes së tij. Megjithatë, të paktën nga komunikime që ka bërë vetë stafi i klubit, duket se rreziku është lënë pas. Megjithatë, kanë qenë këto pamjet që kanë shoqëruar fundjavën në kategorinë e dytë të futbollit në Shqipëri dhe që kanë gjallur pak panik dhe frikë. Dhe nga kjo ngjarje në Shqipëri, do të shkojmë në Kosovë në një ngjarje të shumtuar, shumë të komentuar ku pavarësisht se unë them do të shkëputemi në Kosovë, ngjarja është zhvilluar në kryeqytet, në Tiranë, aty ku zhvillohet dhe kampionati taekwondos për fëmijët dhe vutre në pamje të parë se si trajneri i përfaqësuese së Kosovës, 8-vjeçare, se ka qelluar atë pasi ajo është mundur në taekwondo nga një 8-vjeçare tjetër serbe. Ajo shihet shtrihet në tokë, të qajë, të vuaj këtë humbje të saj dhe është trajneri i cili e tërheq me forcë dhe më pas e qëllon. Është komentuar në rrjetet sociale masivisht, është arbitri ai i cili e ndalon gjestin e tij dhe i jep edhe një përqafim vajzës së vogël. Megjithatë, ne në vijim të programit do të kujdesemi në mënyrë që ta trajtojmë më gjerësisht këtë temë. Mirë, kjo sa për të bërë një, po themi, shëtitje në të gjithë globin për të kuptuar se ku po ndalen të gjithë dhe cilat janë kryefjalat më të përfolura në të gjitha këto vende. Ne do kemi shumë shkurt një hapësirë publicitare, do të kthehemi përsëri bashkë për të folur më gjerë sa i takon disa nga çështjet kryesore të cilat unë edhe i sipërpërmenda. Jemi rikthyer, në këtë çast do të flasim për një tematik tet specifike, sa i takon një komuniteti të gjerë, por mbi të gjitha që prek të drejtat dhe liritë e njerëzit dhe jo vetëm të grave, do thoja unë. Megjithatë, kjo do të jetë diçka që do diskutohet në vijim të programit edhe me të ftuarit që kam në studio, të cilët po nisi prezantoj më një herë, Akil Pano, faleminderit. Pastor që je me mua, Edlira Durmishaj, faleminderit Edlira gjithashtu që je në studio, Mirgjit Vataj, faleminderit. Për kohën tuaj sot. Tema është specifike, sa i takon, okej, regjia më njofton, e kam edhe Migena Ballë në një lidhje direkte, avokate. Migena, faleminderit shumë për kohën tënde sot. Përshëndes. Faleminderit juve, gjithashtu. Tema për cilën do ndalemi të flasim është sa delikate, por unë do doja shumë që ta lidhnim me një komunitet më të gjerë, por mbi të gjitha edhe me vendin tonë, pse jo. I takon Irakut që ka marrë vendimin të miratojë dhe të ulë moshën e martesave të vajzave nga 14 në 9 vjeç. Gjithashtu i ndalohet edhe divorci.
Kjo ka shkaktuar një sër polemikash në vendet të ndryshme të globit, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat thonë se nëse do të miratohet një projekt ligji till, do të jepte dritën jeshile për dhunimit, pedofilisë e të tjerë detaje me radhë. Po a duhet gjykuar një komunitet i tërë për një vendim të till apo duhet i mbetet vetëm Irakut si përgjegjësi? Tani me Edlirën në studio, më pas do të hapim bisedën edhe më gjerë. Edlira, si cili ishte reagimi i parë kur e lexove? Besoj si të gjithëve, që është një mosh, edhe 14 për mua është prap një nivel shumë i ullët i këti tabani për miratimin e këti konsenti. Gjëja që mua më shqetëson është fakti që sigurisht një limit i kësaj natyre do t'i hapi rrugë shumë problematikave të zhvillimit të revajzave, keqtrajtimit, abuzimeve, nuk e shoh as pak përshtatshëm për zhvillimin biologjik, po edhe mendor dhe emocional të vajzave të mosh. Mendoj që është totalisht e papërshtatshme, e pa gjykuar dhe nuk di nga çfarë këndvështrimi e kanë gjykuar si të tillë për të hartuar një projekt ligj. Të vjen keq se merr një lloj ngjyrimi stigmatik fetar, ndërkohë që feja kur flet për moralitetin dhe për marrëdhëniet njerëzore ka disa parime dhe standarde mbi të cilat ndërtohen ligjet, po themi, dhe rregullat, kështu që parimi numër 1 është jeta dhe shëndeti i pacënuar individit. Përsa kohë këto parime shkelen, atëherë gjithçka tjetër bie detyrë dhe ose më saktë bie përgjegjësia vendeve, shteteve, komuniteteve ku ekzekutohen. Po bëri përshtypje 25 ishte numri i deputeteve zonja në parlament që kishin kundërshtuar me forcë, por nuk se kishin dalur dot votimin e projekt ligjit dhe duket sikur është një shtet që kontrollohet, siç e kemi thënë, nga burrat dhe është një vendim i tyre. Do më lejoni në studio të marr mendimin e Migenës si grua, e më pas ndalemi pastor së bashku edhe me Mirgitin. Po, zoja Balla, një koment parë nga ana juaj. E para mua më vjen keq, ne duhet të diskutojmë problematikat e një shteti tjetër, i cili ka një ambient kulturor komplet ndryshe nga Shqipëria. Nuk e di pse që kanë shqetësuar edhe deri në Amerikë, përsa ko ata kanë ndërtuar vetë një shtet në Irak, ishin ata që e mbajtën të pushtuar, ishin ata që kanë akuza dhe procese gjyqësore me ushtarët e tyre që përdhunuan gra dhe fëmija po çfarë gjetën në Irak, janë akoma në proces, janë ushtarë të dënuar. Gjithsesi, nuk duhet gjatë me këtë, me realitetin në Irak. Me thëmë të drejtën, unë, si avokate, vlerësoj çdo gjë që bëhet në mënyrë ligjore dhe dënoj çdo gjë që bëhet në mënyrë antiligjore ose jashtë ligjit. Pra, këtu po kemi një nismë ligjore të një institucioni shtetëror, pra nuk është një barbarizëm, po është civilizëm, pra njerëzit po vendosin me vota në parlament një ligj. Me shumicë, me pakicë, nuk kemi ne të drejtë të gjykojmë këtë. Por, çfarë po ndodh? Këta po duan që një marrëdhënie midis meshkujve dhe femrave, apo një marrëdhënie njerëzore, si që janë marrëdhëniet seksuale, ti rregullojnë me ligj. Dhe gjithmonë ligji bëhet për të mbrojtur personat, qofshin ka meshkuj, qofshin ka femre. Unë gjithë kohën kam insistuar në faktin që, përsa kohë, mosha e martesës dhe mosha e marrëdhënieve seksuale ndryshojnë në ligj, kjo për mua nxit degenerim. Se, për shembull, marrim rastin e Shqipërisë, nuk merrem fare me Irakun. Merrem me Shqipërinë, që kam insistuar dhe kundërshtuar gjithkohën. Mosha për martesë është 16 vjeç dhe mosha për kryerjen e marrëdhënieve seksuale, pra kur do të quhet krim kryerja e marrëdhënieve seksuale me të nitur, në Shqipëri po synohet të bëhet ligjin në limitin 11 vjeç. Pra, nëse dikush kryet marrëdhënie seksuale me një 11 vjeçare, nuk penalizohet më nga ligji. Duhet të ndihmojmë. Por nëse martohet me një 11 vjeçare, po atëherë ka kryer një shkelje të ligjit. Pra, për mua kjo nuk synon fare nxitjen e përdhunimit apo nxitjen apo mos mbrojtjen e femrave. Sa për një koment para prak në fillim, po, përfundoj. Ligji që rregullon martesën përkundrazi rregullon dhe mbron femrën nga përdhunimi, sepse ajo fare mirë mund përdhunohet dhe të lihet në rrugë.
ndërkohë që nuk është as e martuar, as e mbrojtur nga ligji. Tani, me që në Skype... Ne nuk kemi nevojë për ligjin... Zonja Balla, ju jeni në Skype dhe unë nuk duhet të ndërprisja në asnjë moment, për dy arsye, para jeni zonjë, edhe kam një respekt të zakonshëm për ju, edhe për çdo grua, çdo zonjë. E dyta, kemi vështirësi me Skype-in, në qoftë se unë do komunikoja. Nëse mund bëj një parashtrim shumë shkurtër në raport me çfarë dëgjova, por edhe parashtresin që mundohet të bëja. Spari, do thoja që nuk është projekt amerikan, besoj, edhe ju e dini, nuk është projekt amerikan ideja e legalizimit të martesës me 9-vjeçare në Irak. Kjo është e para. E dyta, kam përshtypjen se duke njohur historinë, edhe duke pas vetë burrin historian, duhet kuptoni që shoqëria njerëzore ka legalizuar nëpërmjet ligjeve anti-njeri veprime jo thjesht të dhunshme, por ka legalizuar edhe Holokaustin gjatë luftës dytë botërore, apo krime që çdo gjë që është ligjore thua ti duhet të jetë vërtet e pranueshme. Çdo gjë që është ligjore është e pranueshme. Dhe zakonisht zonë balla se zakonisht diktaturat maskohen nën petkun e ligjit në mënyrën më të mirë të mundshme. Kur parlamenti i çdo vendi shumicën e ka në parlament një shumicë e cila vetë projekton ndryshimet ligjore sikundër dhe ne në Shqipëri fatkeqësisht pa kjo do të ishte pyetja ime radhës, pse neve bëjmë habi për Irakun? Ndërsa nuk bëjmë habi për Shqipërinë mbi projekt ligjet socialiste, komuniste, të cilat synojnë qëmtimin dhe shkatrimin e familjes, pra projekt ligji surrogacisë për shembull, ose i sterilizimit të trinjve me prerje, që hap rrugën e transgjinorizmit, ose abortit të vajzave çebie, gjithashtu kjo çështja që thami Gena e martesës në Shqipëri, është vërtet kështu ligjërisht? Tani unë hera parë zonë balla që dëgjova idenë e 11 vjeçareve që mund të, pra mund të jepet konsent dhe legalizohet ideja marrëdhënieve ose dekriminalizohet marrëdhënia seksuale për vajzat 11 vjeçare në Shqipëri të herë parë. Nëse ne do kishim DNI, do ishim të parat të cilët do ta kundërshtonim deri në maksimum siç kemi kundërshtuar ligje të tjera anti-njeri. Atëherë ky është një projekt ligj, nëse ekziston si projekt ligj, është një projekt ligj anti-njeri dhe ç'njerëzor. Tjetra. Leon ju them që po bëhen përpjekje tragjike në perëndim, në botën perëndimore, në mënyrë që bëjmë dhe i kontekst me perëndimin, të asaj që po ndodh në Irak, që të dekriminalizohet pedofilia. Pra pedofilët po bëjnë përpjekje që të hiqet stigma edhe emërtesa pedofil dhe të quhen MAP, Minor Attractive People, pra njerëz të tërhequr seksualisht nga minorët. Tani pse s'na bën çudi në kjo gjë tjetër? Për Evropën, për Kanadan, për Amerikën, edhe një çështje e cila me sa unë jam duke parë progresin e progresistëve të majtë që janë duke eskaluar projekt ligjet e tyre, ne duhet na bëjmë merak të madh kjo histori. Tani për të kthyer Irakut, 9 vjeçare është fëmijë. Dhe raporti seksual me 9 vjeçare njihet si pedofili, qoftë raport me djem, qoftë raport me vajza. Dhe nuk ka ligj që është një rrugë ligjore, kur votohet në parlament. Ne jemi këtu jo për të parë ligjin si ligj mbasi është bërë de facto ligj. A ka moral ky ligj apo jo? Se pra, fare ligji duhet të përcaktojë edhe moral në shtetin tjetër. Nuk ka lidhje me shtetin Migena, me gjithë rëshqetet, ka lidhje me qenjen njerëzore, sepse ne marim një shëmbull që e diskutojmë larkë, po nesër kjo shëmbulli mund nga afrohet afrë, ashtu si që kemi partë të tjera që kanë degraduar dhe... Ta gjë dhe mirë vitin se në disa rase mu keni bajtë të fjallës dhe jabala ka pasur reagime. A duhet që ligjin të aqojmë në taban të gjës, në fund fare, që mbi këtë të ndërtoj moralitetin, apo ligjit duhet shprej moralin e qenjes njerëzore, që sepse edhe përsa i takon edhe konteksti shqiptar. E para, çdo precedent, çdo ce botës po të kthehet është i rrezikshëm. Nuk ka rëndësi se ku ndodh apo në aspektin kulturor. Edhe ka diçka që është unifikuar, 0-18 vjeç është fëmijë. Pra është unifikuar në gjithë botën dhe nuk ka nevojë për diskutim kjo pjesë. E para, the për kontekstin shqiptar, në Shqipëri nuk lejohen martesat 14 dhe as 16. Kodi i familjes thotë që 18 dhe sipër njihen martesat, hiqra, kodi familjes nuk i njihen martesat, as 16, as 17, dhe në 18 vjeç. Po tani, për pika ta themun, kur bën kërkesën në gjykat, pikrisht edhe kjo gjë, edhe Irakut, njëtin model, pra me miratimin e familjes, mund t'i jap të drejtë që fëmijat martohet. Edhe në Shqipëri, në rastet caktuara, kur çmohet arsyeshme nga gjykata, por edhe me miratimin e prindërve, mund të ndodhë 9-18 vjeç, por në rastet të caktuara, jo në çdo lloj rasti. E para. E dyta,
Kodi penal dënon marrëdhënien seksuale nën 14 vjeç në Shqipëri dhe unë kam diskutuar disa herë për mangësinë që ka kodi penal dhe për hapësirën që ka shkaktuar për pedofilët në Shqipëri. Pra nëse e shikojmë ne kodin penal e gjënjë që është sot edhe në Shqipëri, është një amnisti e pastër për gjithë personat të cilët kanë tendenca apo janë pedofil. Pse e them këtë? Sepse deri në 14 vjeç është e ndaluar. Mbi 14 vjeç futet elementi i konsentit, që është gabim. Pra është menduar. Nëse në gjithë vendet e tjera të botës, pra ka një lloj parashikimi në 16 vjeç, parashikohet dhe diferenca moshore për mos kriminalizuar adoleshentët që mund të kenë marrëdhënie mes njëri tjetrit. Në Shqipëri është lënë kjo hapësirë duke i dhënë mundësinë gjithë personave të cilët janë pedofil, mjafton që konsenti një vajze 14, edhe unë që jam 39 sot, po të njëjë me një vajzë 14 e gjysmë, po të mjap konsentin, nuk mbaj përgjegjësi penale, e cila është një gafë dhe një gabim shumë i madh, edhe është një lejthitje. Pra ti po thua Mirgjiçi, çdo gjë që është në ligj është e drejtë. Po nuk është e drejtë sepse është lejthitje. Domethënë kodi penal, se si është në formën sot dhe po ta them me plot binjë, është amnisti edhe për pedofilët në Shqipëri, pa patur nevojë që shkojmë një rak. Dhe kur ne shprehemi publikisht dhe për precedentet të cilat ndodhin në çdo vend tjetër të botës, nuk ka rëndësi është Iraku, Amerika apo Suedia, kur ne japim një opinion, do të jemi shumë kujdesshëm sepse ai opinion mund të përqafohet nga shumë njerëz dhe mund të delegjitimojmë dhe sjellje të caktuara të njerëzve të cilët kanë për qëllim për të abuzuar seksualisht fëmijët. Ndaj është shumë rëndësishme që dhe të flasim edhe për Irakun, pse jo? Sepse nëse mund të ngrihet një grup i caktuar këtu. Të pra, është kjo që sa. Mund të flasë të njëjtën gjë dhe mund të ketë njëjtat pretendime për të bërë dhe për të bërë ndryshime edhe në kodin ton penal, por është jashtëzakonisht dhe është totalisht e papranueshme që të ketë element të tillë. Pra edhe në Shqipëri nuk ka një diskutim që të legalizohen martesat në 11 vjeç. Nuk ka, nuk e di deri në këtë moment që të ketë patur apo që dikush ta ketë artikuluar. Marrëdhënia intime thot Miguel. Marrëdhënia intime është tjetër gjë, çfarë thot ISHP-ja për uljen e pragut të moshës së hyrjes në marrëdhënie seksuale dhe bëhet fjalë për bashkëmoshatarët. Pra edhe kjo ulet pragu kur ne flasim dhe i Pra kemi po pra, nëse ne flasim tani publikisht dhe themi që është okay që një vajzë të martohet 10 vjeç këtu publikisht dhe fëmijët dhe adoleshentët dëgjojnë tani dhe thonë që është krejt normale që të përfshihemi në marrëdhënie seksuale. Kjo është arsye se të ulet pragu. Pra nëse ne normalizojmë marrëdhëniet seksuale me fëmijët, patjetër që dhe fëmijët do përfshihen në marrëdhënie seksuale më të hershme. Pra është pasojë e asaj që ne shprehim në opinionin publik, është pasojë informacioni që merret dhe për atë duhet t'rregohemi shumë kujdesshëm. Pra, kjo është ajo që un po them. Nëse mund të bëj një ndryshim të shkurtër këtu, thjesht për të komplementuar, për të shtuar këtë që po themi, është kjo, a nuk na mëson vetë natyra njerëzore se edhe anatomia njerëzore se kur në dimensionin fizik një qenie njerëzore është e përshtatshme për të hyrë në një raport intim. Tani është vërtet që në Shqipëri në periudhën përpara periudhës kohës mbretit Zog, gjatë periudhës mbretit Zog, mbas edhe gjatë kohës komunizmit në zonat caktuara, ka pasur martesa madje edhe të bebeve, por nuk kanë qenë martesa që kanë synuar konsumimin e raportit intim. Intim pra jo, pra jo. Martesa që janë lidhur më tepër për premtim familjar. Por kanë qenë lidhur me një premtim, me një besë për të forcuar raportet familjare, marrëdhëniet shoqërore etj. Jam dakord për sa i takon idesë që ligji në një mënyrë apo në gjitha mënyrat është konstrukt kulturor, moral dhe shoqëror i një vendi të caktuar. Këtu unë e kuptoj zonjën Balla, por ne jemi duke folur, pra jemi duke trajtuar, jemi duke folur për të mirën e njeriu, për të mirën njerëzore si dhe jo çdo ligj. Si është në të vërtetë në ligjin ton kjo që thot Migena, që konsumimi një marrëdhënie, pra raporti intim, që në 11 vjeç nuk lejohet shkelje? Po patjetër si që është, nuk le, shiko, kodi penal, marrëdhënia seksuale është e rregulluar në kodin penal. Çdo lloj marrëdhënie seksuale. Se nëse është kështu, më fal, Mirgjit, nëse është kështu, Migena ka të drejtë që thotë kush jemi ne me Irakun, ne kemi talent. Kodi penal e ndalon marrëdhënien deri në 14 vjeç. Dhe çdo marrëdhënie seksuale me fëmijë me të mitur nën 14 vjeç dënohet dhe është subjekt i kodit penal. Mbi 14 vjeç, pra nëse nuk ka element dhune dhe ka element dakordësie e le të themi amniston. Pra mbi 14 vjeç ka element dakordësie. Nëse një fëmijë 14 vjeç është gjysmë në Shqipëri, thotë që ka ka pranuar, por kanë harruar ta rregullojnë për diferencën moshore të hyrjes në marrëdhënie. Pra, nëse një vajzë, sepse shumë vende kanë parashikuar, pra gjithë vendet e Bashkimit Evropian e kanë parashikuar, nëse një kanë ndaluar nën 16 vjeç, por nëse një fëmijë 15 me një fëmijë me një djalë 17 vjeç përfshin një marrëdhënie, nuk është e kriminalizuar. Pra kjo pjesa moshore. Kurse në Shqipëri nuk është e parashikuar kjo diferenca moshore. Kuptova. Pra, tani një sekond, tani, këtu kjo është një histori që vlen të diskutohet këtu. Nëse ka ligje antiduhan.
Pra ndalo duanin në ambientet publike. Në ambientet mbyllur etj etj. E di ku do dalësh? Unë do dal këtu ke kjo histori, sepse ne japim në një farë mënyrë konsensus kulturor edhe shoqëror ide se dy adoleshente që mund të jenë shok klasën vit parë gjimnaz apo në klasë 9, edhe themi ok, mos e kemi dakord me realizuar adoleshentët. Do po thot kolegu tani në panel këtu. Tani unë jam për diçka tjetër, unë jam për ta trajtuar. Jo, për pastor në Shqipëri nuk është rregulluar kjo pjesë. Di pra di, e di. Por që ti do ishe për rregullimin e kësaj pjese. Unë nuk jam as për rregullimin e kësaj pjese. Unë jam për ta rritur moshën. Unë jam për rritur moshën që në 16. Kjo hapësira. Dhe kur bëhet fjalë mes bashkëshortarëve. Pas 16 është dakord pastor. Jo, unë jam dakord vetëm martesë. Unë jam dakord vetëm martesë. Tu do kishim debat pastashëm ose do kishim kriminalizonin. Do kriminalizonin pafund adoleshentët. Jo, ideja është kjo. Unë do të thoja këtë. Duhet zvoglohet hapësira midis moshës martesës dhe moshës ku lejohet konsenti për raportet seksuale. Ne kemi kërkuar disa herë që të jetë 16, duhet shkojë të paktën 16 vjeç. Të paktën këtë kemi kërkuar disa herë ne, domethënë është diskutim shumë i vjetër. Gjithsesi, ligjet e një vendi nuk mund të legjitimojnë të mirën apo të keqen, sepse në qovë se klasa politike ati vëndi ishe korruptuar në dimensionin moral, atëherë ajo institucionon në përmjet ligjit në që vendos me andëvodës në parlament, diçka që ishe korruptuar moralisht. Ta një të cilë diskutim tjetër që shumë interesant, me të gjithë, se ma kërkoj fjallën e vetëm këtë do thema dhe pastaj do ja le gjithë kohën e lirës, në diskutimet që përbërshin në Francë për të arritur moshën dhe në 18 vjeç, pra që të ndaloshin, për t'ja thonë për kuriozitet pastorit, ju e dini sepse nuk e rritën moshën e 18 në Francë? Sepse shumica ligjvënësve, mbi 18, sepse shumica ligjvënësve në Francë ishin të lidhur me vajzat të cilat ishin 18, 16, 17. Kjo është e provuar? Dhe për tani diskutime që zhvillohen dhe për mos të kriminalizuar vetën e tyre, e vendosen 16 dhe jo 18. Mirë, në fenomenin se natyre i kemi parë. Mirë, tani po flasim për diskutime, gjatë pra që bëshin diskutime për ligjin, meqense e lidhim me pjesën e klasës politike në mënyrën se ne nuk përjashtojmë mundësinë që në parlamentin tonë mund të ketë njerëz që mund të jenë të tërhequr nga fëmijët. Pra nuk e përjashtojmë, unë nuk jave gishtin askujt, as nuk di asnjë lloj informacioni për ta konkretizuar, por po çfarë po kërkon Iraku me nëpërmjet tipit të këtij projekti? Thjesht për ta diskutuar më tepër në Iraku ti më kërkon të legalizohet, të legalizohet. Po kërkon të heqë njollën e pedofilisë, të legalizojë raporte me të mjetur. Të cilat Evropa, po ky është paradoksi tani në diskutim. Të cilat Evropa dhe Amerika apo Kanada kërkon ti legalizojnë, jo në përmjet ligjit, po duke dekriminalizuar pedofilët. Migena, do vite ti fill pasi të dëgjohet lirën se ka disa të dëgjohet. Në është për të mirë në debatit, kështë gjithë dole informacioni që ka edhe kontekstin. Është mirë të shërben, është mirë të shërben. Diskutimet informale ishë në Francë. E tira, pytja, këtë unë shikoj këtë tentativë ose këtë projekt ligjë në vazhde në një agendet madhe globale që e sulmon familjen vetë vete. Pra ju mendoni që globalizmi ka prekur Irakun këtë rast? Po pa tjetër, është një vënd pas lufte. Globalizmi si komunizm edhe si Lëvizi Walk edhe si... është një vënd ishkatruar në bas lufte, që gjithë popullata aty mendojë në shumë vulnerabël dhe ka masivitet, ka popullësit madhe. Mendojë që është një ligjë që shërben shumë agendave për cilat edhe ju, edhe zotria mund të janë shumë të informuar. Dhe mendoj që realisht është një pikë shumë nxehtë që jo në Irak tjetë, për dhe në Madagaskar tjetë, kjo në të gjithë duhet flasim një zëri këtu, sepse në fund fare kemi të bëjmë njerës, dhe bota sot është kaq e vogël dhe kaq kollaj e influencueshme, dhe në fund fare mendoj që se cili nga ne ka të paktën përgjegjësinë për qëndruar në anën e dur të historisë ose jo, zgjedh vetë se cili dhe ka përgjegjësinë e ti moralisht prapë. Pastaj pjesa ligjore për mua ligji është i fundit. A është e drejtë të paragjykohet, gjykohet një komunitet i tërë i përket ky ligj vetëm Iraku, duhet të izolohet vetëm atje apo ekziston frika që mund të përhapet më gjerë? Se unë dëgjova kur i themi Genës, kur Migena tha pse flasim ne për ata se ne kemi probleme vet, i the kjo mund të jetë një gjë që përhapet dhe vjen edhe tani nesër pas nesër, duhet të bësh paraprim. Ne kemi 16, diskutohet për 14 dhe ne nuk e dimë se çfarë do bëhet më vonë, kështu që mendoj që çdo zë aktiv nga shoqëria civile, nga ligjvonia, nga çfarë lloji adresimi vlen në këtë moment. Nëse ne ulim moshën, a mund të rrisë kjo rrezikun e një numri më të lartë të pedofilis? Patjetër që po. Se të është shkatu dhe çështja kryesore pse po. Ne po thjesht jemi moshës, ne po diskutojmë të rrisim surrogacia, gjitha këtu janë probleme të cilat padi një rast. Jo, po edhe abortet, sepse mua më bëri ndjes, mua më bëri përshtypje edhe fakti që përveç se ishte ul kjo mosha, ishte ndaluar dhe divorci. Po më fal,
si do mbijetoj, sepse ti sot ke martesa që po themi zhvillohen në një klim të shëndetshme dhe rrugës ndoshta gjëja me problemet e veta, çifti vendos të ndahet dhe kur është e nevojshme që të ndahet, duhet të ndahet. Po nëse ti ndalon dhe ligjërisht divorcin, atëherë çfarë ndodhi me këto? Me këto njerëz, ose ku nuk e quaj dot as familje. Po çfarë divorci diskutoni për fëmijë 10 vjeç, 11 vjeç? Tani un po i them këtë. Po pra, këtu ka një abuzivitet shumë të madh. 2 ditë më parë u ekspozua nga mediat edhe portalet rasti makabër, krimi makabër i incestit në familje dhe pedofilisë në familje ku babai kishte kryer raporte intime me vajzën e vet, nuk e di sa ishte 7 vjeç, 8 vjeç diçka e tillë. Dhe raporti mjeko-ligjor kishte nxjerrë, domethënë të sakatuar dhe të shkatruar totalisht organet e saj gjinitale kishin dalë jashtë. Pra, një tmerr i papar. Tani unë Leoni ju them, çfarë është mirë për njeriu? Është mirë për vajzat, është mirë për njeriu, është mirë për seksualitetin, është mirë për anatominë, është mirë për shoqërinë. Një ligj që propozon idenë se një vajzë mund të martohet që moshën. Nuk e di nga çfarë pikpamje është gjykuar ky projekt. Gjena përbohet një ligj, ka një sër komisione që shqyrtojnë edhe sjellin ato. Një rakt të shoj për këto komisionet. Migena. Me qënë se martesa është në sulm edhe është, dhe më po preferohet, është në kriz, ta themi, njerëzit po përzgjedhin të bashkjetojnë apo format të tjera familjare përveç martesës, atyre duhet kuptoni diçka që martesa përsa ko ekziston, në qëfar do dhe nivelli moshe, është mbrojtje. Këtu duhet bindë akord të gjithë. E dyta, limiti i moshës, ajo që unë bje dakord me të gjithë juve, është që duhet jetë, ose ajo që shfar unë po them, është limiti i moshës duhet jetë i njëjtë, si për marrëdhëniet seksuale dhe për martesën. Unë jam kundër këti ndryshimi, sepse kjo nxit degenerimin pastaj, seksual dhe familjar, dhe të familjes gjithashtu. Kështu që për mua, 18 është okej për të dyja gjërat, edhe për marrëdhëniet seksuale, edhe për martesën. Nuk jam unë pro limiteve të moshës për të mitur, por po them që ligjërisht ose ligji që forcon institucionin e martesës është gjithmonë në favor... Po jo në qëfar të lojë moshë. Kam një problem prapë, zënë Bala, me shumë etik dëshohet ju a them, që nuk më rezulton, zonja Bala, nuk më rezulton mbrojtje për 9 vjeqarët, 10 vjeqarët, 14 vjeqarët, 15 vjeqarët, 16 vjeqarët, 17 vjeqarët, martesa me një të rritur. Nuk është mbrojtje, është frytëzim, është frytëzim, është frytëzim, është pedofili, fatkesisht, që është? Një problem që ekziston edhe në Shqipëri. Është marrëdhënie me minoren. Ju lutem, përveç marrëdhënieve me minoren, kemi dhe abortin që në Shqipëri po kërkohet të ulet limiti i moshës. Po dakord, dakord, jemi dakord këtu bashkë, këtu jemi dakord. Tani, unë po ju them që nuk e kuptoj, nuk mund të dakordsoj mendimin që është mbrojtje martesa me një 9 vjeçare. Në fakt, unë e kuptoj që mund ketë shumë jetime, shumë të pastre, shumë njërës të varfër, të cilët ka nevoj për stre, për kujdesi e tjere, për shteti, ku do qoftë, në Irak, apo në Shqiprin, Kanada, apo në Skandinavi, shteti duhet siguroj mbështetje sociale, mbrojtje për kujdes, shoqëror, për këta minoren dhe për këta fmi, për martesa, në vënd që tjetë mbrojtje për një nënvjeqare. Është shkatrim total i... Jeta kuptojmë logikën e fjallës mbrojtje, po. Qka që nuk ekziston në Shqipëri, e lam këtë pjesë e anashkaluam, po ju cilë një shembul tjetër Tajlandën. Tajlanda ka sankcionuar gjdo mardhënje seksuale, jashtë martesore, quhet prostitucion dhe dënohet me burgim. Tu shkojmë në tem tjetër komplet tani. Tani mos të jymë diskutimi Tajlanda se Tajlanda... Marë, kështë një dhe minorena. Po pra po, mos shkojmë të mardhënje jashtë martesore edhe të këto detajt, betemi të këmijët. Se po i përjymë shumë diskutimeve e formave të martesës apo formës të cilësit të jetë që nëse dikur zgjedh për të bashkëtuar apo nëse dikur zgjedh për të vendosur kuror apo për të celebruar, për të martuar. Kjo nuk është ka një ndryshim. Po flasim, po mirë më mirë, unë mund të zgjedh bashkëtoj, nuk zgjedh të martohem dhe kjo është çështje që jam unë i rritur. Po pra, ne e thamë që në Shqipëri fatkesisht e 14 dhe qëjmë 16. Shqipëria ka patur problem në komunitetet caktuara edhe çështjen e martesave të hershme. Pra nuk është një problem që mund të jetë dipanjore edhe për realitetin shqiptar martesave të hershme. Se deri para shumë viteve ne kemi patur shumë raste të martesave të hershme në komunitetet caktuara. Por nëse ne nuk reagojmë, pra nëse ne e kthemi, normalizojmë martesat e hershme të fëmijëve dhe themi që ajo është traditë, atëherë ne i japim mundësi kujdo që ka një tendencë për sjellje pedofilie që shkojë dhe të kërkojë aty dhe të thojë që unë kam qëndrime dhe dua që të martohem dhe kam qëllime serioze, ndërkohë ai mund të ketë qëllime për të kënaqur epshet e tij seksuale me fëmijët. Kështu që është shumë e rëndësishme
që qëndrimet janë në njëjtën linjë. 0-18 është fëmijë dhe është fëmijë. Dhe një fëmijë për atë parashikohet, pra as 14, as 15, as 16, as 17. Pra, çështjet intime janë çështje që duhet, ti duhet të kesh pjekurinë emocionale, fizike, psikologjike, biologjike, gjitha formët janë uniform, dikush mund të jetë më i zhvilluar fizikisht, kjo s'do të thotë që mund të jetë gati për të përfshirë një marrëdhënie intime pa arritur nivelin e pjekurisë emocionale dhe intelektuale. Kështu që për këtë arsye, edhe ne në Shqipëri, mos kujto se janë raste ndoshta edhe të izoluara, mund të ketë raste edhe tani. Kemi patur raste edhe para disa kohësh, pra kur janë përfshirë në marrëdhënie të tilla dhe i drejtohen gjykatës duke sjellë dhe shtatzanin. Në shumicën e rasteve, nëse i drejtohen gjykatës, dhe këtë mbase edhe ju Migena mund ta dini, është që i drejtohen për martesat e hershme, pra 9-18 vjeç, në rastet kur nga marrëdhëniet intime që kanë krijuar në njëri tjetrin mund të ketë ardhur si pasojë shtatzania dhe mund të jetë një nga ato raste kur gjykata çmon të arsyeshme për ta pra për ta miratuar si martesë. Ndaj që të mos ku ju qëndron ajo ngërçi me Migenën në atë që tha? Po sepse ngërçi me Migenën është vetëm tek fakti që ne patjetër që Migena tha 18 vjeç ta jam unë që të jetë. Po po Migena tha që kush jemi ne për gjykuar Irakun, e kupton? Domethënë pavarësisht gjës që ndodh në Irak, po kush jemi ne patjetër që ne jemi dikush për ta gjykuar Irakun në çdo? Sepse nëse ne nuk e gjykojmë dhe pastaj duke u transmetuar si lajm dhe ju dini shumë mirë mënyrën se si përqafohen lajmet, se si normalizohen situatat. Po që është sepse biseda është shumë interesante. Në fakt, përpara se të shkojmë tek ideja e vlerësimit të pjekurisë seksuale, kam përshtypjen se duhet ta shikojmë sa e pezullon vullnetin njerëzor ideja e vendimit, kush e merr vendimin që një 9-vjeçare. Kam përshtypjen se duhet shikoni foton. 10, 12, si mund të vendosin tani disa bukura në parlament? Bravo. Ta martojnë atë gocën 9 vjeç. Po. Kjo është pra historia. Ajo foto ja flet shumë. Në këtë rast njeriu trajtohet si 9-vjeçare me fustan nuseje. Vajza trajtohet si një objekt, një send, një aksesor. Njeriu i pezullohet vullneti i tij. Ligji nuk të detyron, thot Migena, për të martohesh. Ta lejon ama, por nëse dëshiron, por nëse të mbejnë të vendosin. Po kush do ta vendosë? Ai vendos vetë. Falko, si më fal, Migena, po si mund të vendosë i? Jo, Migena, Gjithçka që nuk është e ndaluar është lejuar. Po flasim për pjekuri emocionale, për pjekuri psikologjike. Po flasim që vendosin të tjerë. Po flasim për pjekurinë e vullnetit të personit në dimensionin për të marrë vendime. Tani martesa nuk është një vendim, edhe zonja Balla e di. Martesa është vendimi, një nga vendimet më të rëndësishme të njeriu në jetë. A mundet një 9 vjeçar apo 15 vjeçar, qoftë 18 vjeçar, të marrë një vendim të mirë peshuar në raport me martesën? Tani kush e merr këtë vendim? Automatikisht e merr gjyshi, babai, mamaja, gjagjaj, nëse është fjala për një fëmijë tim i cili po rrit nga gjagjaj. Kemi instrumentalizim totalisht të vajzave. Nuk është njeriu që ruhet, mbrohet, ndërtohet, apo lartësohet njeriu. Lartësohet një konstruksion tjetër, që një konstruksion social është një ligj i cili në vend që të mbroj fëmijën, është duke shkatruar fëmijën. Por ka diçka interesante që më duhet ta rrisjell shumë shkurt me dy fjali. Në Irak fatkesisht janë duke u takuar, pra konvergon lindja me perëndimin, lindja e shturur wok, lindja e degenderizimit dhe e gjithçka që është e pamoralshme që synon që ta sjellë në moralitet nëpërmjet ligjit, takohet me lindjen, më fal, perëndimi pamoralshëm. Perëndimi pamoralshëm i cili synon që nëpërmjet lëvizjeve wok, lëvizjeve globaliste, komuniste të majta, synon që të legalizojë gjithçka të shturur dhe të pamoralshme. Po këtu jemi bashkë, por këtu takohet në Irak nëpërmjet të njëjtave agjenci, që me shumë mundësi synojnë që ta legalizojnë dhe ta përdorin në Irak si një vend eksperimental. Ka që thjesht kjo. Kjo do të hapte shumë rrugë edhe Migena, ja ta përcjell Migena se duhet të largohet. Migena, falenderoj shumë për sot. Faleminderit ju. Edhe të përshëndes. Po, Elira. Mendoj që kjo do të hapte shumë rrugë edhe abuzimit me vajzat, trafikimit, sepse në momentin që ti ke hequr komplet përgjegjësinë ligjore si prind nga ky, ky fëmijë është 9 vjeç. Do të thënë unë nuk mund ta konceptoj vajza ime sot është 10 vjeç. Do të thënë, nuk doja të pyesja, mendova disa herë pyetjen, keni fëmijë vetë? Sepse duhet ta shikoj secilin lëkurën e tij. Akoma shpeshher ajo vjen në krevatin tim, e kupton? Dhe tani nuk është komplet out me të gjitha ndjeshmëritë që ne mund të kemi në raportin human, do thoja. Kjo Irakut është një vendim që prek në mënyrë të drejtë për drejtë Irakun, prek fen apo prek një shoqëri?
Nuk mendoj fare që të gjitha që lidhje feja. Vajza ime është 10 vjeç dhe vjen akoma të krevatin. Nuk ka lidhje feja këtu fare. Përkundrazi, nëse do kishte një stakeholder të fortë, do ishte feja në këtë rast. Që do të ndalonte. Që nëse duket atje nuk funksionon, pa çka se shitet shumë si një shtet islamike dhe me këtë petkun e islamit nga njërë kesh përdoren mekanizmat caktuar, si në Irak, ashtu dhe më pash dhe një lajmë tjetër para pak ditësh në Afganistan, ku ishte edhe një projekt ligjë për t'ju ndaluar zërin grave, edhe në komunikime, dhe kjo mu duk absurditeti më i madhë që mund t'kem parë. E parë nga këndvështrimi fetar, sepse nuk ka sens. Nuk mund përdoret feja për të tilla absurditete dhe abuzimet kësaj natyre. Nuk duhet ngatrojmë asnjë lloj çështje fetare me iniciativa të tilla. Pra këtu duhet t'tregohemi të kujdesshëm sepse shpeshherë stigmatizohen besimet e caktuara, përcjelljet e caktuara të shteteve të caktuara. Kështu që në asnjë moment unë as nuk i ngatroj, as nuk e çoj ndër mend ti ngatroj. Mirë, po çështjet e religjionit, jo, nuk besoj se është një lidhje që bëhet në mënyrë kështu, drejt për drejt, edhe pse ata musliman, prandaj marrin në vendim atë. Dhe shkëmta i abuzimi që bëhet me fen pastaj. Po pra, po pikrisht pra, edhe kur mundohemi që ti distancojmë ndonjëherë, njerëzit prapë ngatrojnë, pra. Ktu nuk ka lidhje çështje fetare as pak. Muam më pëlqeu shumë ajo nënvizimin që tha pastori, që ky takimi i tyre dy kulturave aty pikërisht në Irak, ndoshta edhe për faktin që Iraku personifikon një goxha model të vjetër paktën civilizimi dhe duke qenë se ka goxha influencë në lindjen e mesme, mund të merret për shembull si një model që fillon nga atje për të përhapur pastaj si në shumë vende të tjera. Siç është Shqipëria. Dhe për këtë arsye ne të gjithë reagojmë, po, siç është dhe Shqipëria, Shqipëria është përdorur si një vend eksperimental për ekspansionin e lëvizjes UOK edhe lëvizjen që ka synuar të çbëjë atë që është traditë dhe kulturë kombëtare. Pra ideja. Besoj që ne jemi një eksperiment për këtë, realisht? Për kë? Eksperiment për kë? Po, unë besoj po, absolutisht po. Për shumë gjëra ka eksperimente sociale që popullit në nështronë pa ditur. Shpopullimi i Shqipërisë nuk ka ndodhur rastësisht. Dhe kontroli i Shqipërisë në përmjet diktatit ligjit bëhet shumë i letë me një vënd që është i bukatisu dhe është i shpopulluar. Dhe vëndi shëndrojët një eksperiment njërzor, një eksperiment social, një eksperiment agendave politike të grupeve të caktuara, që ne njojmë se cilat janë këto grupe, dhe fatkesia madhe është që nuk e një opozit të mirë fillt, të paktën deri para pakosh, që të mund bënte mbrojtjen e këtyre vlerave të traditës e të kulturës. Është interesant ta shikosh se si synohet vrrulltazi, ndryrje kirurgjikale në dimensionin kulturor, të asaj që është kundër kulturë, për të qëmtuar dhe për të dhënë një formë krejt tjetër asaj që është kulturë dhe traditë kombëtare. Por për të kthyer njëherë kësaj historie, ne do të mbrojmë fëmijët, ne do të mbrojmë familjen, ne do të mbrojmë të rinjtë dhe të reja. Edhe kjo që thotë Lira, talibanët në Afganistan që i ndalojnë zërin. Grave, fal. Shiko. Kjo është too much, pastaj kjo është. Po mbrojmë talibanët. Po dalte fjala që tha pastori në hyrje të temës njerëzore. Për gruan, mos talësh të gjithmonë target është gruaja në thelbin e asaj. Për disa çështje ku kuptohet edhe në aspektin e mënyrës se si janë. Më të rëmbë, thashtë të dothojë se mi gjena që punë kemi në me ta. Jo, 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 s'ka lidhe nuk e themun që punë kemi në me ta, për problemi është se, thashtë, për mua ka shumë interes që gjdo përqedën që bëhet në një vend saktuar është mirë që testohet, edhe të bëhet ajo ndarja. Edhe në Shqipëri ka situatat saktuara ku dikush ndoshta me zipret bën diskutimet tila. Dhe dikush mundohet të justifikoj, pastaj dikush tjetër mund t'i praktikoj, pra janë çdo gjë që ndodh dhe diskutohet mund të përbëj një lloj elementi rrezikshmërie dhe pedofili justifikon veten duke thënë në vende të tjera kjo lejohet dhe së shkeli. Nuk është se nuk ka ndodhur, shikon, nuk është se nuk ka ndodhur. Është përpjekje pra që ndodh në perëndim ato në Shqipëri, por dikush thotë që jo në Shqipëri, po kjo po ndodh në debatin publik. Shikon, unë kam qenë në aspektin tim personal, thonë që unë shumë ndodh, kështu e kam të mësuar, kështu e kam të edukuar. Jo, nuk është për të mësuar, nuk është për të mësuar. Dikush mund të justifikojë veten, po në rastin kur dikush justifikon veten. Shikon se çfarë ndodh. Ajo historia e pse njerëz që kanë të delegitimuar këtë pjesë. Problemi është tillë, problemi është tillë. Vendi si Iraku mund të dhëm zemra, më qam shpirti. Kur shikoj Irakun, kur shikoj Afganistanin dhe shikoj vendin në linjën e mesme, të cilat kulturalisht demonizohen nëpërmjet agjendave të caktuara të grupeve, fondacioneve, shoqërive të caktuara dhe ja veshin këtë histori, ja veshin këtë histori islamit, ja veshin këtë histori prapambetjes, ja veshin këtë histori gjithçka që duan ta shëmtojnë vendin aty dhe popullit botës dhe çfarë ndodh? Ndodh kjo që ishujt si ishulli i Epsteinit, të cilin e ke krenë perëndim. A, na shkove. U maskua, u mbulua, si u mbroj, si u mbulua, si u maskua. Pra, kjo është çështje, ky është fenomeni. Në qoftë se flasim për pedofili, hulumtoni pak çka ka ndodhur atje. Në qoftë se flasim për pedofili, e dini se sa fëmijë. Se flasim për pedofili, shkote ka ajo që tha vetë Mirgiti, parlamentin në Francë. E dini se sa fëmijë rrëmbehen, grabiten,
Unë u ktheva nga Amerika, para 3-4 javësh jam këtu, dhe në çdo 5-6 orë, në telefon, gjithsesi telefoni im është me neturën shqiptar, se nga numri shqiptar, vin telefona, më fal, vin mesazhe alert në çdo 4-5 orë që një vajzë me emrin Amber apo një emër tjetër ka humbur, ju lutem, ka këto sistemi. Ka këto të dhëna. Ka këto të dhëna. Këto specifika ka ngjyrën e syve, japin ngjyrën e flokëve, moshën. Ne vinte shumë shpesh. Ju lutem na njoftoni në çdo 4-5 orë. Pedofilia nuk është një fenomen i izoluar vetëm në vendet e lindjes apo në vendet më pak të vogla apo në vendet e vogla apo në vendet e prapambetura, jepi po. Problemi është që në sensin e reagimit dhe mënyrës së reagimit dhe kontrollit që ushtrohet, sigurisht vendet të cilat mund të jenë në zhvillim kanë instrumenta dhe mekanizma të cilat mund të jenë më të dobët për të identifikuar raste të tilla, por situatat e pedofilisë ndodhin në gjithë botën. Ndodhin në Perëndim, ndodhin shtetet më zhvilluara, ndodhin shtetet të cilat kanë mekanizmat e zhvillimit. Ose ndodhin në gjithë botën, mua më bën normalizuar. Shikoj, mënyra se si reagohet, mënyra se si reagojnë shoqëritë dhe komuniteti ndërsi, sepse ne zakonisht flasim për përgjegjësi gjatë gjithë kohës institucionesh, por në radhë parë duhet mendojmë edhe si reagojmë ne. Më fal, a ka një projekt ndjenin tuaj për dekriminalizimin e pedofilëve në një farë mënyrë? Po jo, nuk ka asnjë lloj projekti pastaj. Jo në Shqipëri. Jo, s'po flas për Shqipërinë. Më tutje nuk e di. Atë ja ti të shpjegojmë pak më tutje. Shikoj, unë besoj ndonjëherë mendoj që këtë shpjegoj pak më tutje, se na aty më tutje. Për agjendat caktuar na aty më tutje vjen këtu. Na aty më tutje vjen këtu brenda ditës. Për këtë arsye ne kemi duar të rokitur dhe mbështetur zgjedhjen e presidentit Trump në Amerikë, sepse një nga platformat e tij, një nga 5 shtyllat kryesore të platformës tij, është mbrojtja e familjes dhe e fëmijëve. Tani unë po ju them këtë që ka një tendencë të skajshme në Perëndim që do dekriminalizimi i pedofilëve dhe i pedofilisë në raport me idenë uljes moshës së fëmijëve dhe e dyta, duke i parë këta njerëz me dhëmshuri që këta të shkretët janë njerëz të tërhequr dhe çfarë do i bëjnë këta emocioneve të tyre? Nuk e besoj. Çfarë do i bëjnë këta emocioneve të tyre? Nuk e besoj. Njerëz që do ndodh. Edhe emërtimi, shiko, duke njohur mirë historinë, un shikoj që siç është ndryshuar emërtesa e prostitutës në punonjëse seksi, këta janë duke u përpjekur të ndryshojnë emërtesën pedofil në minor attractive people, pra njerëz të rritur që janë të rrejtur seksualisht. Mund të them diçka, u kam qenë pjesë e shumë rrjeteve ndërkombëtare, pak nga profesorët e Shqipërinë, për sa i takon çështjeve të krimit seksualeve ndaj fëmijëve. Dhe në asnjë moment nuk është evidentuar një situatë të tillë që mund të ketë grupe të caktuara që mund të kenë një agjend për të normalizuar. Po kemi evidentuar në debatë më? Po jo, pastaj. Po kemi evidentuar në debatë këtu. Kjo është shumë pastaj, kjo është çështje personale si e lexon. Nuk ka një agjend të tillë dhe nuk ka për të ndodhur një agjend të tillë në lidhje me. Unë shpresoj, njerëz të cilët mund të normalizojnë edhe pjesën e tërheqjes seksuale ndaj fëmijëve. Për ta kthyer edhe një herë diskutimin tek shteti Irakut. Po shikoj fotografinë që kemi aty në slide dhe sigurisht pankartat janë me mesazhe të forta kundër pedofilisë, gruaja nuk është një slave dhe në fund fare ne duam një shtet sekular. Unë mendoj që e gjithë kjo ka një farë lidhje, po them gjithçka, po ka një farë lidhje për të arritur tek ai shteti sekular në fund. Cila ka lidhje? Ngjarja, prej ligji. Po, patjetër që po, dhe është shumë e çuditshme se në këndvështrimin tim, është shumë e çuditshme që e gjithë kjo gjëja të ndodhi në Irak, ku masivisht është një shtet, okay, ka goxha dhe atje diversitet kulturor fetar, po ka një masivitet islamit, dhe që të ketë islam masivisht. Mund të shohësh një foto, shiko tash, aty në Irak, sekond. Ato gocat aty në Irak, apo jo? Po. Është një vend fetar Irak? Po tani kështu thuhet. Atëherë unë nuk shikoj asnjë nga ato vajzat atje që të ketë mbuluar kokën, nuk po flas për burka, po flas për mbuluar kokën me jeshin e asaj mbulesës që mbulojnë gocat islamin muslimanë. Është liri personale ajo. Dakor, liri personale. Unë kam dyshimet e mia. Sekond, unë kam dyshimet e mia që atë grupin aty e ke gjithë grupin LGBT. E ke grupin e lëvizjes suaj. Nuk e di nëse ke lexuar të plot lajmin. Dhe unë i thash edhe këtë tjetër. Unë u futa për një kërkim dhe ishte dhe miratimi i kishës për moshën 19 vjeç. Unë po ju them këtë. Do të thonë kishës në Irak. Po, jo, nuk e di. Prifti do të ishte ai. Po. Ishte vërtet se është lajmi i thotë që prifti ai do të jep të miratimin. Po, pra po, në lajmin ishte në Irak, edhe nuk mund të thonë se kishin miratuar. Po, këtë po themi për një gjë që është absurd. Këtë po themi kurse po e mbrojmë. Varet se çfarë media lexon zotri. Jo, më nuk është çështë e unë shikoj. Po shojmë teoritë të reakcionit. Ishte situata e problemit. Një artikull, një artikull i përkthyer në anglisht. Kjo gjëja i bashkangjitet. Një artikull i cili është dhe ideja është kjo tash. Kujdes tani këtu, sepse ju e jeni duke. Tani pse pastor bëhesh kështu tani? Kemi një orë personale sepse kemi një diskutim që është në fund. Është fakt. Tani që përmendet prifti ti thua ku e keni marrë? Për mua kjo ngjarje i bashkangjitet. Ku e kam marrë? Jo, pra ku e keni marrë pra? Burimin.
të gjitha mediat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Cila media? Konkretisht Daily Mail, një projekt ligj që do të lejoj vajza deri në 9 vjeç të martohet për sa kohë që një prift të jap miratimin e projekt ligjit. Po. Ka shkaktuar reagimet forta në Iran. Po, dini se si përkthehet fjala imam në ose hoxhi, jo, sekond, nuk po bëj diversion. Okej, jo lajmin, fal. Nuk po bëj diversion. Dakor, dakor. Fjala prift është fjala për klerik. Është fjala e përgjithshme në tërësi. Fjala për klerik. Tani unë po ju them, në komunitetin e krishterë në botë, qoftë në Indje, qoftë në Turqi, nuk ta lejojnë thua këtë gjë. Nuk ekziston ideja e mbështetjes dhënës konsenti që një vajzë 9 vjeçare të shkojë në. Po atë po themi pra. Dhe unë po ju them këtu. Vetë fetare janë të para po të shkojnë. Po ju them një fen pak, sekond tani. Kjo tani ky projekt ligj vjen nga komuniteti i besimit. Këtë më shpjegoni. Jo, apo vjen nga grupi parlamentar. Apo vjen nga grupi parlamentar i atij vendi të caktuar. Për këtë arsye. Ka gjë thjesht është kjo. Unë tani ju bëra lidhjen dhe ju thash, shikoj. Kjo është një gjë. Çfarë të caktuara që synojnë, sekond. Çfarë të caktuara që synojnë demonizimin e një kombi të caktuar, bëjnë ndërkallje të tilla. Po çarqet e caktuara nuk mund të prejasojnë nga të tilla. Lëvizja globaliste, lëvizja që synon të gjendarizojë fëmijët, edhe lëvizja që synon të shpërbëj të thonë. Se duam një shtet sekular. Po dëgjoni më së miri dëgjoni. Dëgjoni se do të marrë fjalën e caktuara. Po jo, po mirë, dakor, po të dëgjojmë njëri tjetrin. Po çarqet të caktuara, të cilat synon shpërbërje e cohës sociokulturore të çdo vendi. Ka që thjesht është. Tani ky propozim vjen nga parlamenti, ju thoni prifti. Tani jo. Në momentin që ky propozim i kalon në parlament, do jeti detyruar dhe prifti dhe hoxha të shkojnë të bëjnë të njëjtën ceremoni. Martese, kjo është ideja. Ne nuk po themi që po e bëjnë priftërin dhe hoxhallare të gjën. Ne po themi që e nisim me gruaja nuk është në slave. Dakor, nuk duam ta kemi pastor, shikoj. Ne pastaj duam një shtet sekular, që pastori dhe hoxha të jetë jashtë. Drejtat e njerëzit me domosdoshmëri duhet të jetë gjithë gjë saktuar për grupet të tjera. Numrat e pastorit i del në mbrojtje perëndimit dhe këtyra gjëra. Po. Unë si dal mbrojtja as kush. Unë si dal mbrojtja. Ai që mund të ndoi sot të drejtë. Se mbron perëndimin zotri. Unë dal në mbrojtje. Se mbron lëvizjen woke, lëvizjen globaliste. Unë mbroj asnjë lëvizje, unë mbroj parimin e majit. 018 e fuk. Ku i dini se çfarë ndodhi? Se fal, fal. Kemi paradoks sepse para dy fjalësh më the, nuk e di, s'kam informacion. Nuk e di, s'kam informacion. Po drejt se mbron kush ka informacione të cilat merren me çështjet e pedofilisë. Se mbron kur nuk e informacion. Po s'kam po, pse do të hapim panikë kot që kanë një lëvizje më pas tani. Po jo më se është e thjeshtë. Po si ndodhi kjo? Ndodhi kështu. Po tani dalim tu të themi që ka ndodhi, erdhi një zot futuroi dhe i dha idenë atyre. Në rrjetet religjioze kam dëgjuar që duan që ta normalizojnë pikërisht sepse janë përfshirë në marrëdhënie me fëmijët. Tani ta ludoj kotën. Ç'a ndodhi para? Jo, pra tani erdhi një zog që fluturoi dhe i tha atyre bëjeni këtë. Nuk mund ta ludoj pra asgjë. Apo kur imami apo kur prifti shkoi dhe i tha bëjeni këtë. Para nuk mund ta ludoj dhe nuk mbroj asnjë lloj agjende për mes sa agjende për mbrojtjen e interesit të informacion. Nëse nuk ka informacion, nuk ka ludon, atëherë mos mbroj. Mund të kemi lëzuar me 1 milion informacione ndryshme të cilat unë nuk i besoj. Dhe për shkak të aksesit që un kam patur informacion për rrjetet e pedofilisë, nuk ka rezultuar asnjëherë në këtë mënyrë që ju tha që mund të ketë një agjend caktuar. Okej, mirë. Ka shumë fjalë, nuk e përjashtoj. Ta mbyllur. Mua më ka rezultuar dhe më rezulton. Aktualisht të gjitha këto që ne kemi ndeshur në Shqipëri janë agjenda. Qofse në Shqipëri. Dakor. Edhe nëse kanë Shqipëri, të gjitha të gjitha projektet të cilat denigrojnë, cënojnë integritetin fizik të vajzave, të grave, janë projekte ligje në të cilave duhet mbajtur qendrim në mënyrë kategorike. Në cilin do vend të botës të fakt që të zhvillohen. Ju falenderoj shumë të treve, pastor, ishte kënaqësi e Lira, faleminderit. Faleminderit. Edhe për pasionin në fund të bisedës. Nga ana pastorit, sidomos. Gjithmonë është karakteristike pastorit dhe do mbiste atë që duhet nëse nuk jo, ishte kaq pastor. Jo, po mos dinë mbrojtët perëndimit wok, kur vetë duaj që unë s'kam informacion për ta bërë një sekond lutem. Unë po them kërkojnë të shkatrojnë familjen, ti thua s'kam informacion nuk është agjent. Ku ishit herën e fundit? Shkatrimi i familjes ku ishit agjent? U treguat shumë kujdesshëm ti thoni që mos vendos në gojë fjalë që nuk jetash. Edhe në gojë që mos vendosni fjalë, jo mos drejtove, mos drejtove. Unë tha çfarë thatë ju? Mund të thotë mos më vendos gjërat të cilat unë. Unë tha çfarë thatë ju? Ato gurët ndaj pastorit apo ndaj familjes në arën ti lejoj që të hidhen. Edhe unë po them që mi si shtrëgoj kujdesshëm që mos më vendos. Shiko, mos unë nuk flas asnjë hap palar pa palar. Jo, jo, unë po haqë që më bën mua. Jam haqë që më bën mua. Jam në tjetër pozitë dhe po të vizion. Jam në tjetër pozitë dhe me tjetër situatë po them që mos më vendos gjërat të cilat nuk jetojnë. Apo ti do ta diskutoni e kanë ndonjë hap. Po më ndemon fare, po më ndemon fare që nuk lindte asnjë po emisioni fundit ai ishte. Po jo, me që këtë emisionit fundi, unë po e them këtë, nuk është e mundur, është era e parë në jetën time që një emision, dikush vjen me gurë me vetë, me gurë në të. Pastor, lere emisioni.
mira pastor tani sa nuk u vjen të biri gjë në dur. Unë drejtova vetëm për faktin që mos vendos gjëra që nuk i thash. Faleminderit. Të siguroj pastor kur je në emisionet e Top Channel-it, security është në nivele maksimale, jo gur, po. Shpresoj. Jo, po security në fakt ne duhet synojmë të ndërtojmë shoqëri kundër dhunës, jo shoqëri dhunës. Jemi akoma shoqëri pak e që punojmë për të mbrojtur më shumë se sa për ta eliminuar. Po kjo është temë tjetër komplet. Faleminderit shumë të treve. Shumë shkurt një hapësirë publicitare, kthehemi sërish. Mirë, jemi rikthyer, do të flasim për një rast të rënd të ndodhur në Itali nga një 17 vjeçar që dyshohet se ka masakruar me thik një murator 56 vjeçar. Më herët mendohet që të kenë punuar në të njëjtin ambient. Vetëm pak muaj më parë, 17 vjeçari është larguar nga i vend pune dhe ajo që vlen për t'u theksuar është se nuk është larguar me një shkak apo arsye të dhënë, thjesht ka vendosur të largohet nga atje. Pak muaj më pas, është gjetur i masakruar 56 vjeçari i cili punonte me të në të njëjtin ambient. Policia është vënë në kërkim, është gjithçka e filmuar në një parkim atje ku kamerat e sigurisë kanë kapur veshjen, detajet pra dhe skuterin me cilin është larguar 17 vjeçari pasi ka kryer aktin me thik. Ditë më vonë, policia është paraqitur në banesën e 17 vjeçarit ku kanë gjetur të njëjtat rroba, madje edhe pas analizave të kryera është verifikuar se ka pasur gjakun e 56 vjeçarit. Unë kam në një lidhje direkte Keda Kacelin, e cila është gazetare, Keda faleminderit, po ashtu kam në një lidhje direkte avokatin Erdis Doraci. Do më lejosh Keda me lejen tënde të shkoj fillimisht tek Erdisi. Erdis, mirëdita, faleminderit që je në Shqipëri Live. Nëse mundesh të lutem, më bën një përshkrim të rastit dhe si është komentuar në Itali? Është komentuar me shumë bujë, normalisht një bujë negative për këtë krim të rënd, krim të kryer me shumë dhunë nga një djalë 17 vjeçar, që akuzohet edhe për paramendim të krimit, sepse është bërë i konstruksioni gjithë lëvizjes që djali ka bërë 2 km me një monopatin, nga shtëpia e tij në qendër deri te ky parking që ishte paksa jashtë qytetit, aty ku takohej me ish shokët e punës së tij, ku bënte pjesë përgjegjësi i firmës ndërtimit muratori kryesor, edhe aty a i ka qenë një makinë të barë, një Citroën Station Wagon, ka hapur gjamin e makinës, do me thënë mendimi, ekzekutimit është që ka biseduar në fillim me djalin 17 vjeçar. Një sekundë, Erdis, e tregojmë hapasapi, po, kanë qenë në parkim? Po, kanë qenë në një parkim ku takoheshin me shokët e punës, ndërko për ato muaj që a i ka punuar, dhe pastaj ikni në kantieret respektiv në bazë të impenjimeve që kishte. Po, por ma thekso faktin që ai kishte disa muaj që e kishte lënë punën. Po, ka punuar nga korriku deri në tetor. Okay. E kjo firmë. Nuk ka pasur asnjë zënje me diktima, por me një person tjetër që punonte në të, po që është jashtë këtij hetimi, domethënë e vetmja zënk ose i vetmi konflikt që ka pasur viktima 17 vjeçare ka qenë me një person tjetër që punonte tek firma dhe jo me viktima. Kështu që janë sekuestruar telefonat e të dy personave të viktimës dhe të djalit 17 vjeçar. Po mendohet nëse po bëhen disa kontrole nëse kishin edhe telefona me skeda që nuk ishin të intestuara, domethënë të emëruara tek personat e përfshirë në krim. Do të dëgjohet dhe një vajzë që ishte shoqe e ngushtë e djalit 17 vjeçar për të kuptuar nëse kishte ndonjë konfidencë për kontradikta apo për zënka që nuk janë akoma në hetim dhe nuk janë bërë akoma të ditura. Do të dëgjohen edhe pjesëtarët e tjerë të firmës për të rikonstruuar dhe për të kuptuar kush ishte motivi i një krimi kaq të rëndë. Ka pasur 13 pika në anash trupit dhe në stomak, çfarë tregon që personi është mbrojtur, viktima është mbrojtur, ka tentuar të mbrohet, ka dalë edhe nga makina, por që nuk i ka mjaftuar për të evituar një krim kaq të tmerrshëm. 13 herë është goditur me thik nga 17 vjeçari. Po, me një dhunë të papartë, më thënë, kjo ka bërë bujë, dhe kjo ngrenë shumë pikë pytje, cili mund të jetë një motiv që të shtyjë për një krim kaq të rëndë të bërë me këtë ekzekutim, dhe më thënë, të kryer me kaq dhunë, e kishe marrë tikën nga shtëpia, dhe kjo i jep edhe
edhe faktin e paramendimit që ja dyfishon ose rrezikon edhe burgim të përjetshëm në qovë se do të konfirmohet. Kështu që pikpytjet janë pikërisht në këtë, dhe më thëmë, kush ishte një motiv që një 17 vjeçar të bëj të ta mendoj një krim të tillë, të dalin nga shtëpia me një thikë, të bëj 2 kilometra, të mendoj dhe të studioj edhe ku do ishte takimi me viktimën dhe ta ekzekutoj në një formë kaq të dhunshme. Çfarë ligje ka në Itali për një 17 vjeçar që e paramendon aktin, e kryen dhe është kaq çnjerëzor? Linja është mosha 14 vjeçare. Do të thënë, nën 14 vjeç nuk mund të dënohesh për një krim penal, edhe siç mund të jetë vrasja, por mbi 14 vjeç do bëhet me siguri një ekspertizë për të kuptuar nëse e ka kapacitetin për të kuptuar dhe për të vendosur, dhe rrezikon të njëjtin dënim siç rrezikon një maxhore. Pa dyshim që do të merrë në konsiderat edhe motive, ajo do jetë shumë e rëndësishme për të kuptuar nëse paramendimi i vetëm do të ndikoj tek dënimi, apo do ketë edhe rrethana të tjera që e lehtësojnë pozicionin 17 vjeçarit, por nga ana ligjore mbi 14 vjeç dënimi bëhet, do të them, në momentin që bëhet edhe ekspertiza për kapacitetin mendor dhe për të kuptuar dhe për të vendosur personalisht, dënimi parashikohet si për 18 vjeçarët. Nuk ka pasur përballë faktin. Nuk ka pasur, më fal, po përfundohet, lutem. Po. Nuk ka pasur precedent, as viktima dhe as djali, kështu që në 17 vjeçar. Se këtë doja të thoja, nuk kanë bërë ndonjë koment për shembull punonjësit që kanë punuar bashkë me djalin edhe me viktimën, nëse kanë pasur më përpara përplasje, sherrë, debate, një arsye konkrete pse ka marrë këtë vendim djali apo dhe familjarët e djalit? Janë të surprizuar të gjithë, sepse viktima ishte transferuar me familjen e tij, ka 2 fëmijë 16 dhe 18 vjeç, kështu që mund të themi që është vrarë nga moshatari i djalit të tij në një moshë kaq të re. Ishte një person pa precedent, ishte transferuar për motive pune me familjen e tij që nga 97-a ku ndodhi tërmeti në Umbria për rekonstruksionin e rajonit, nuk ka pasur asnjë precedent, nuk ka pasur asnjë kontrast as të mëparshëm me shokët e tij. Kështu që ka shumë hipoteza dhe një nga hipotezat e fundit që po merr bazë dhe që po hetohet edhe në atë drejtim, është në qoftë se mund të kishte edhe lidhje që nuk kanë të bëjnë me punën për sa i përket të dy personave, sepse nuk ka deri tashi asnjë njollë, nuk kishte para për të marrë nga firma. Fakti që kishte dalë nga puna nuk kishte të bënte me viktimën apo nga një precedent me viktimën, kështu që është vërtet mister dhe prandaj kërkohen edhe telefona që me skeda që nuk janë të intestuara të dy personave, sepse në qovë se nuk do dalin do një element dhe pritet në këto orë me dëgjimin e kësaj vajze dhe me dëgjimin nga prokuroria e ish shokve të punës edhe partnerve të punës që kanë punuar të dy personat, edhe viktima edhe ekzekutori i krimit, të kuptohet në qovë se do ketë ndonjë motiv, sepse është e pashpjegueshme për momentin. Në qartë. Të lutem, qëndro dhe pak në mua, do të rikthehem sërish tek ti me dy pyetje të tjera, por dua të pyes pak Kedën, çfarë ke vënë re më shumë në mediat italiane lidhur me ngjarjen, si e kanë trajtuar dhe sa të ka shokuar rasti në fjalë? Sigurisht nuk na dhon absolutisht krenar një gest i tillë, për më tepër nga një imitur ende ai do të mbush, domethënë vrasësi, sepse i tillë është, duhet të mbush 18 vjeç në dhjetor dhe padyshim fakti i premeditimit, i paramendimit të aktit të dhunshëm, të kësaj dhune brutale që ka ushtruar mbi viktimën, të bën të mendosh që jemi ende larg nga ajo të qenit plotësisht të qytetëruar, të civilizuar. Sigurisht nuk është vetëm një çështje midis të huajsh, këto janë çështje që ndodhin çdo ditë në Itali, krime kryen çdo ditë dhe nga çdo kompsi. Kemi patur disa agresione gjatë ditëve të fundit, të cilat janë komentuar edhe nga politika.
Atë që pura re ama nga media është që nuk është mbuluar plotësisht nga mediat kryesore. Pra, jemi ende në momentet që është përfolur dhe duke qenë se vazhdon hetimi dhe nuk ekziston ende arsyeja. Nuk ka ende komente nga familjarët, ë? Nuk ka as komente nga familjarët. I vetmi koment pozitiv, domethënë komentet pozitive vijnë nga kryebashkiaku i Folinjos Zukarini, i cili ka falendëruar forcat e rendit, ka falendëruar sistemin e videosurvejimit që zbuluan ngjarjen, po. Është pa dyshim. Gjithashtu ka falenderim edhe nga zëvëns kuestori Felici që ka falenderuar forcat e rendit, pra punonjësit e policisë me cilët punon dhe zonjën Gicioni e cila ka e qartë ndjekur çështjen. Ajo që është vënë në re është pikërisht këto, po thoja që mediat kryesore, mediat e përditshme nuk e kanë mbuluar ende, mbase edhe për faktin që bëhet fjalë për një minoren akoma, pra do të thonë ndonse jemi mbi moshën 14 vjeç siç e theksoi avokati dhe padyshim në momentin që do të zbardhet arsyeja, motivi i krimit, do të kuptojmë edhe më tepër se si do të veproj drejtësia. Pa diskutim që paramendimi dhe vajtja në vendin e krimit me monociklin e tij, me përgatitjen e armës ftohtë me vete, pra duke mos patur asnjë lloj konflikti më parë me viktimën dhe duke mos patur konflikte të tjera, madje as probleme parapagimesh apo të kuptoj se këtu duhet të dal, pra cili ka qenë shkaku? Pra kanë pasur një konflikt në punë më herët, sepse shiko, keda, e kam edhe me avokatin pyetjen. Ajo që është shumë shqetësuese, përveç gjithë faktit që gjithë ngjarja është shqetësuese, është se ai e ka përgatitur për muaj me radhë, se ai ka ikur përpara disa muajsh nga ambienti i punës. Ai e ka ditur vendin ku do jetë 56 vjeçari, pra muratori. Ai ka ditur se në cilin parkim të shfaqet për ta hasur dhe për të kryer aktin. Pra është një ftohtësi shumë e madhe dhe duhet të kesh një shkak shumë të madh të përgatisësh një lloj hakmarrje të këtij lloji. Në fakt ai është larguar nga puna pa dhënë asnjë lloj arsye në tetor. Okay, pra, po. Jemi ende afër dhe sigurisht arsyet e largimit nuk i ka dhënë, siç e theksoi edhe avokati, pra ka punuar në atë ambient pune në mënyrë të vazhdueshme nga korriku deri në tetor dhe nuk është shfaqur. Ta dëgjoj pak edhe avokatin. Kjo është avokati arsye pse duan t'i bëjnë një kontroll nëse është realisht në gjendje të plotë të shëndetshme mendore? Jo, ajo është një akt që duhet, sepse bëhet fjalë për një të mitur. Okay. Dhe është i duhur për ta konsideruar një person që mund të marrë dënim si një person majoren mbi 18 vjeç. Kjo që ajo bëhet me çdo të mitur, sepse është baza për të filluar procesin dhe për të njohur të gjitha elementet e krimit dhe për ta konsideruar si një majoren. Në më thënë, ajo është një akt i duhur, nuk ka të bëj me këtë. Unë jam i bindur që ashtu siç përshkruhet historia e këtij djalë 17 vjeçar dhe përse si përshkruhet personi në fjalë, nuk është i lidhur me ambientet e punës, të paktën përse si konfigurohet tash i krimi. Sepse nuk ka probleme pagese, nuk ka probleme mosmarrveshje, pushimi i punës nuk ka të bëjë me një akt apo me një relacion që mund të ketë bërë për shembull viktima që ka shtyr pronarin për ta pushuar nga puna dhe prandaj po kërkohen kontakte tek ambientet e afërta tek miqtë dhe prandaj po kërkohen edhe telefona të tjerë për të kuptuar se çfarë lidhje mund të ketë pasur jashtë ambientit të punës midis dy personave. Sepse tek puna nuk ka asnjë njollë sado të vogël dhe nuk ka asnjë pistë
Deri në këtë sepse moment... Sepse djali nuk ka pasur asnjë incident më parë në punë dhe nuk ka qenë jo. Problematik, se unë këtë po lexoja dhe më bëri shumë përshtypje. Vetëm një incident të vogël, por jo që të krijoj probleme dhe jo me viktimën, po me një person tjetër. Por edhe ky precedent ka qenë jo i rënd, jo për të ndezur alarmin për... E kuptoj. Do me thonë, për djalin që mund t'ishte për rrezikshmërinë e djalit. Do me thonë, çdo gjë të çonë të mendosh që paralelisht me eksperiencën e punës të ketë lindur një raport paralel që e ka shtyrë djalin, po që është konsumuar dhe për një raport, do me thëmë, në lidhje të tjera që mund të jenë interesat të përbashkëta, ekonomike apo jo ekonomike, në fushën, edhe në fushat të tjera, por jashtë ambientit të punës. Do me thëmë, ambientit punës është thjesht ambientit ku janë njohur. Të kuptova. Të falenderoj shumë, avokat. Keda? Falenderoj dhe uroj, nuk them do të ishte kënaqësi se uroj të flasim për tema më interesante dhe më pozitive herën tjetër. Faleminderit shumë të dyve. Ashtu shpresoj edhe unë. Ajo që vë të re, si Dorela, është që ende nuk kemi emrin e djalit në media. E kam pra, mënëre, pashtë do. Nuk kemi identitetin e zbardhur. Gjë që bën të mendosh që është akoma herët për të kuptuar gjithçka ka ndodhur dhe sidomos atë raportin që ka me shoqen e ngushtë që e cila është pyetur gjatë këtyre orëve dhe do vijoj të hetohet çështja deri në zbardhjen Bërë shumë mirë që e cek në faktin që emri nuk është. Dhe mirë do të ishte se kur janë minoren nuk është mirë ti përmendesh në të tilla lajme. Faleminderit shumë. Eksakt, pikërisht për këtë. E kuptova, Faleminderit. Po. Faleminderit Keda. Edhe në fakt për të mbetur në po të njëjtën situatë, por fatmirësisht nuk pati humbje jete, bëhet fjalë për Manderina Çelën, nëna e tre fëmijëve, e cila u plagos me thik nga Ilir Çami. Në mes të rrugës në qytetin e Korçës. Pamjet që po ndiqni janë pikërisht të zonjës që unë përmend. 41 vjeçari Ilir Çami e plagosi me thik ish partneren e tij, se kështu pretendon ai se e ka pasur. Manderina Çelën dhe ngjarja është bërë e njohur këtë të diel dhe është vendosur masa e sigurisë nga gjykata e Korçës. Gjykata e Korçës e ka lënë në burg 41 vjeçarin korçar, autori i ngjarjes Ilir Çami dhe plagosura Manderina Çela kanë qenë në një marrëdhënie së bashku sipas asaj që pretendon Iliri, aktualisht janë ndarë, të dy rezultojnë të martuar me partner të ndryshëm. 41 vjeçari ka shprehur pendes për dhunën e shkaktuar ndaj ish partneres, ai shpreh se konflikti ka ndodhur për shkak se Manderina Çela i ka pasur një borxh prej 5 milion lekësh dhe ai ja ka dhënë në periudha të ndryshme pjesë-pjesë. Siç ka thënë Ilir Çami, kjo është arsyeja e konfliktit, pasi sipas tij Çela nuk i kishte kthyer paratë mbrapsht. Pavarësisht të gjithave, i ka thënë se është ende i dashuruar me ish partneren me të cilën pretendon se ka pasur 2 vite lidhje jashtëmartësore. Shqipëria Live, më konkretisht gazetarja Luciana Ulej, ka qenë mëngjesin e sotëm në banesën e Manderina Çelës, ka realizuar një bisedë me të, ajo për shkak të gjendjes së rënduar nuk ka mundur të jetë dot në lidhje direkte me programin, por sigurisht ka zhvilluar një bisedë me Lucianën, të cilën njoftoj ta ndjekim tani bashkë. Mandarina pikë së pari, të uroj shërim të shpejt edhe doja të dija si është gjendja jote aktuale. Faleminderit. Gjendja ime është ja si që më shikon. Me plak të renda jam për mjekohem e për e marë mjekimin në shpi. Ku i ke marë plakët? Kam 18 pej në gryk edhe duar si që më shikon sop. Kam e në duar e në gryk. Qëfar më banë mënd nga jo ditë? Nga jo ditë, maj ka që mentë. Kisha një pinshtruar, vajta për në të shupa. Zotria, në kështë e ndikur pas, erdi në spital, nuk më kështë e gjetur brenda në spital. Pasaj kështë e dale më priti në rruga poshtë, kur do dilja unë që t'i ikja për në shpi. Aty, më gjeti, edhe më tërhoqi. Më kapin e krau, më tërhoqi. Tha mua, do vish me mua, tha? Do vish ku? Së mund të ndë për kafe. Jo, i tha shumë, nuk mund të vi me ty, thash. Po do të vrasta. Më vri, i tha shumë, e me ty nuk vi. Në atë kohë kanë zirë thikën. Unë me sa forë që pata, e shtyva nga vetja ime. Direkt me vuri thikën në grykë. Prapë e shtyva,
I ra thika për tokë. Ja kapa thikën, në atë kohë më kapi në të dy kratë, më shtrivi, e ka hy përsi për trupi tim, që të më thershte. Kishte njerëz të tjerë në rrugë, të ndihmoi dikush? Aty kishte shumë njerëz, ishte plot me njerëz, po asnjë nuk ndryhynte, që të më ndihmonte. Thirr, ndihmë, se po më therr. Në atë kohë që ai do mundosht më kap të duar që të më thershte, thika ishte në duart e mia, vinë një burë më shpëton. Në ka, e shtyna e burri, e më shpëton. Ngrijen pasaj, nuk e disë maj me me, kësha vajtur spital, pa... U më ndjenjat, po. Sa ko ka që i për ndjek? Kry më ndjek para 3 vitve. Para 3 vitve, unë kam pasur një konflikt. Kry person, nuk është si që thot ai, asë nuk është si që shmendojnë gjithë, ky me ndoj se është i shtyrë. Se para dy ditve, se të bëndë të këtë veprim, ky kështë e marrë telefon nipin tim, djalin e vlajt, e kështë e tha, po ha e po pi, në një fshat, se ku le të nëzirë ja i. Çfarë lidhje ka kjo me juve? Ai ka një pretendim që thot, që ka dy vite lidhje me juve. Kjo është pretendimi që ai ka nëzirë. Jo. Gjenjer, janë gjitha gjenjeshtra. A i ka thënë që i ka marë lekun, po nuk i ka marë asgjë. Jam shumë e drejtë. Ska pasu lidhje fare me këtë person. A i më ndikte pas, do të më shkatron të familjen. Nuk i arriti qëllimit, më shkatron të familjen. Arriti që të më vristet, më mërë të jetën. Po prapë, më ndëshkovi njëri ju, po zotë ja, më dha jetë. Po si... Si e njohur, si ka rënë ai në kontakt me juve, si thua para 3 vitesh, nga ju ka njohur? Jemi parë në katedralje. Më ka kërkuar për të pirë kafe. I kam thënë nuk mundem të pi kafe. Ç'është e drejta. Pasaj filluan ato. Vetëm më vinte nga pas, nga era. Më ka erdhur edhe në shtëpi. Na ka dhunuar në shtëpi. Kur thua dhunuar, për çfarë ke fjalën? Është goditur me burrin, ka goditur burrin, kishte kaçavidh me vete, kishte thik me vete, i kishte marrë masat për të na therur, a për të vidur, punë e tia qërë do bënte, pavarësisht se e kapi burri jashtë. Në atë kohë lajmërova policinë, po nuk e kam denacuar njërë në polici, e kam denacuar mbi 10 herë i bajmen të njërë. Êshtë arrestuar ndë njërë? A i është arrestuar para një viti. Edhe policia e ka nxjerrë me arrest shtëpi 6 muaj. Këtë person. Si e keni përjetuar ju personalisht po dhe familja juaj këtë situatë të rënd? Po si keni përjetuar? Shumë keq. Burri, fëmijët. Në këtë gjendje kush? Sa fëmijë keni? Kam 3 fëmijë. Hapte edhe Facebook. Në emrin tim. Në emrin e atia, merte foton time, foton e atia, i bashkonte edhe u shkruante njerëzve. Tim, njerëzve të burrit, që nuk u theshte. Po burri juaj, si ka reaguar pas kësaj situate, ndjes për pyetjen delikate, po do doja të dija pak më shumë për përjetimin tuaj. Burri ka reaguar, e di që gruaja ka, më ka besuar, e ka denësuar polici që të marri shteti mas për këtë gjë, pasaj nuk ka marrë hak dhe i gruas. Ja ka lanë shtetit në dorë, pavarësi se policia e kapte në mëgjest edhe lëshote në darkë prisë të 4 orë. Duke patur parasysh faktin që ju e keni denuncuar disa herë, a keni marrë urdhër mbrojtje? Jo, s'ka marrë urdhër mbrojtje. Jo, fare. Asë njerë. Edhe kure denuncoja që hapte këto Facebook-et që më turpëronte njerëzit, i thosha polici, po po hap kshu si i bet, se po më turpëron me njëzë, po më shkatron familje. Kur thua po më turpëron, qëfar shkruan të konkretisht? Qëfar ju shkruan të njërzve, njërzve të burrit, njërzve të tu, me adresat falcun të cilat hapte? Po, budaliqet e tia, qartë i vinte për me. Për shumë? Gjeshtrat e tia, mashtrimet e atia. Pretendonte që kishte lidhje me ju? Pretendonte që kishte lidhje me mua, si. Edhe në policie ka thane këtë fjalë, doa ta ndaj nga burri. Ta shkatroj.
Se mendon se dëshiron të t'ju ndante, t'ju shkatron të familje? Këtë gjë së mësova asnjëherë. Asnjëherë nuk e mësova këtë gjë. Dhe atë ditë që bari krimit, që po do të më therte, ishi trata njerëz aty rrotull, a i vetëm grita kokën lartë dhe shikon të poshtë, nuk e di këpriste, nuk e di më kështë e bërë plan, do shta i thoshtë që ja u po e therë këtë person. Ti me ndonë që është një person i tretë që ka ndikuar? Po, është shumë. Është, që është i futur, e di shumë mirë. Po, ke një dyshim konkret, apo? E ka u këtë dyshim. Po, le ta dhirja i vetë aty ku është. Le të thotë të drejtë. Në gjykata i ka deklaruar se ishte në konflikt me ju, sepse ju keni patur një lidhje dy vjeçare me njëri tjetrin, dhe gjatë kësaj për ju dhe ju i keni marrë para. Para që arrin diku shumën 5 milion lek. Është e vërtet? Jo, pra zot, jo nuk është e vërtet. Ja gjitha gënjeshtrat e atia, a i do të justifikohet tash me këto gjëra që më ka bërë mua, por nuk ka justifikime. Gjykata letë marrë masa pra të njëri. Jeni të friksuara momentalisht, pavarësisht sa i ndodhet në burg? Ndihesh e friksuar? Po, momentalisht ndihem dhe e friksuar, po dhe frik nuk kam se jam e drejt. Ska përse të kem dhe frik. Sa i regulota me policat, kërë e denancoja unë, policat e zini se qesharake. Këtë gjë. U bote e doj maki drua, ja u qota, e mëroshi për dimër ata, edhe e dzirë zotrin jashtë e linit të lirë. Të qëfar moshe i keni fëmijat? Po, kam tre fëmijë. Djalin e kam 25, gocën e madhe e kam 30, të voglën e kam 22. Burri juaj ku ndodhet aktualisht? Në Greqi. Për ndjekjen e ka bërë vetëm me ju, apo dhe me gra dhe vajza tjera, apo nuk keni djeni për këto? Ka patur, ka bërë për ndjekje edhe për tjerat, i kam dëgjuar. Nuk jam unë ati asë e para asë e fundi që me për ndjek, ka shumë. Në hyrje të programit ndoqëm disa video dhe një prej tyre ishte rasti i 8 vjeçares në Taekwondo, e cila është dhunuar, kështu është komentuar gjërësisht në të gjitha mediat në Shqipëri dhe Kosovë, nga trajneri i saj. Në fakt, ajo që ne ja dolëm të kuptonim ditën e djeshme, është se trajneri është njëkohësisht edhe babai i 8 vjeçares, e cila u përball në Taekwondo me një moshatare të sajën. Vajza është nga Kosova, teksa moshatarja tjetër me cilën u përball është nga Serbia. Unë kam në një lidhje direkte Valmir Fetiun, që është trajneri dhe babai i vajzës. Valmir, të përshëndes. Përshëndetje. Të lutem, më thuaj çfarë ndodhi dhe pastaj do vijoj unë me atë vërshimin e pyetjeve dhe komenteve që ka pasur në videon tuaj. Po, vajza ime ishte në finale, ishte me një garuse serbe, dhe vajza ime ishte shumë përgatitur, sidomos për këtë garë, dhe ishte jashtëzakonisht e prishme që kjo do ta merrë edhe vendin e parë, se e di sa mundin dhe sa djesën kemi ushtruar çdo ditë, ka dyhen ditë, vetëm që vajza ime të jetë të shkëlqej në këtë event. Ditën luftën e parë ishte me Ukrainën, e cila ishte 10 herë ndoshta më e mirë se Serbia, mirë po fitoi 9-0 për Isajna dhe vajza ime thjesht mboni krenar, ku i keni edhe video ku me dy duart dhe për qafi dhe më shumë se vajzën tim, nuk besoj që dikush prej tjerëve e don më shumë se unë dhe bashkëshortja ime. Në luftën e dytë referi me çdo kusht tentoi që vajza ime të humbë. Edhe e qiti prej kontrolit, e qiti prej kontestit që kjo asë nuk ishte vetë vetë, ja thjesht disa gjestë, disa gjona që kjo ma nuk mund të tregon të vetë vetën. Po tani kjo e morë shumë nga të zemrës, pse une me humë prej Serbës, nuk ishte problemi pse kjo ka humë, po ishte problemi pse kjo humë prej Serbës. Dhe nisim e bërtit në palestër, ku regullat janë në moment që kryet lufta, Garusia shkon hep trajnerit tjetër dorën. Kjo nuk shkojti dhe nisim me bërtit, thash hajde këtu, shkojpja dorën trajnerit tjetër edhe vazhdojmë, kemë edhe gara tjera, nuk është kjo gara e fund për ty. Jenën kampione Evropës. Mirë po vajza, thjesht ishke si në gjendje shoku prej euforisë, prej energjisë që
gjithat mundi e ka bo dhe nuk mundi me arrit vendin e parë. Thjesht, kjo ishë emocionet edhe mu më ka plun dhe nuk isha dëshirë që vajzën time ta shona gjendje. Thjesht, ishte në moment e kapa të rejka dhe shi që ka pelin edhe vazhdoj mesëm. Kjo rëndë dy shëmje dhe imshoj... është video, po, është video. Atëra këm kapë, këm të rejkë, e po që nuk është kjo vetë vetja, unë e njërë, këm rejtë vetë të fmi, e po që kjo nuk është vetë vetja. Edhe thjesht me mojët i gjishtam, e këm rëndë thjesht që me qitë në kontrol, thjesht me pasë, është artë luftarak, nuk është balet kjo, të kuptohemi këtë sen. Pa mërë prasysh, unë nuk e përkraj këto që e këmë bërë. Je përnduar? Je përnduar me jetëm, sidomos ndaj vajzës time, mirë po qëlimi ka qenë që kjo me rukë pak në faqe që kjo mu këfil. Mirë po ndoshta ka qitë edhe medjet kjo, kamera ma shumë dhe ndoshta dhe duaj nuk ka qenë e matën sa duhet. Unë kërkoj falje jeshtë masë, sidomos mas po i kërkoj falje vajzës time, e tani dhe tjere që e kanë menu që u bo diqka, mirë po, në të dinë një gjo, që vetëm ajo dhe une e jemë ata që e kina jemë dënu. Tjere të medje, ku ka rjedhë? Ka rjedhë për medja sërbe, nuk ka rjedhë prej... Medja sërbe e kanë shpërndar videon të parat? Medja sërbe për këtë spari, dhe ka vazhdu dhe kanë morë Kosovës e Qipris, një që kanë morë ata. Në gjoni, këtu shku medja sërbe e ka gudit e ka gjumë tokë me shupla. Kjo nuk është e vërtet, shikon e vidjen, e ku këpër i tokës e ku të rrejtë. Mirë, e dhe ajtë sa është videoja nuk është është normale, po të thua jam penduar për gjesin dhe po në asjeron arsyen. Pavarësisë nuk është a që egzageruar sa që thonë mediat në Serbi, edhe normale nuk është që në momentin që afrohet. Po ti po thua që ajo e ka përjetuar shumë rënd për shkak se kishtë përbandi Serb. E pash, e kam parë 1 miliard herë videon, të siguroj për të. Të kjetë një shka të përjeton aqëram pëse humbë për një kundështare, kjerit kjarë. Edhe kjo është arsyja që e këmë gëndit me mojët i kishtenive në kuptume ju shumë plak me gjuhë 5 metra, mirë për me mojët i kishtenive tjeshtë që me e qetsu vajzën time dhe me dalë në kontrol. Mirë, kjo është arsyja. Unë personalisht me ndoj që sa do tjetë është shumë plak, gjelët shumë plak. Me gjitha të, unë duat të ditë qëfar të tha bashkëshortja. Bashkëshortja ishte mbrapa meje, edhe bashkëshortja dhe krejtë dhe gjdo kush, thjesht pa morë prasësh, ata e din që sa du në vajzëndime edhe e din qka bajone për vajzëndime. Edhe nuk pëse që kërkush nuk ka ardhë ma, as me u marrë me ta, as me e bon një mjërpruni dhërat, këse që ka pur në është në kampion e botës dhe diqka, mirë pa qysh me po klikime, qysh me ndeshku, qysh me e ull një vajzë ose edhe një prindë. Ti nuk është se e ke rrugë në seancat stërvitore këtë punë, besoj? Urna? Ti nuk është se e ke rrugë këtë gjest në seancat stërvitore? Ndodhi vetëm këtë herë? Si po, gjest. Që me gudit shumë lakë. E pra? Ja, kjo është e para dhe njëtën time. Unë që jem që 20 vjetë trener jam. E para dhe fundit edhe dhëtë kuptomi që është tjetër ndjeni kër hynë vajzat, tjetër ndjeni kër hynë një garos tjetër që jetër njerë i saj. Dallojnë këtë dy gjona, vetëm aj që prejmë dhe dinë këtë gjona. Unë jam me shdo kusht që me mbrojtë fëmija dhe me edhonë. Mirë po ishte gjendje shoku, thjeshtë sukur, nisi me botë njësa gjona pa kontrolume. Sa komente ke lezuar për vetën dhe sa keqe në tjerë? Unë rritu komente se s'kam ku më morë me to, unë dhe të vazhdojnë për para, unë dhe të ushtoj vajzën qdo ditë në shpejt, kjo është në kampion e Evropës, kjo dhe të bëhet kampion e botës, kjo një ditë dhe të bjetë edhe medalje olimpike. Unë në rritu alo me këto. Me këto. Ata shumica njëzve me ndojnë që i kanë fmite vetë rrugve, o me mire me gjonat këshia, mire me droga me sone, ata komentojnë gjonat këshia, sepse nuk i din që fmija i vetë poshti... Ti thua që unë po përgatis një kampione. Kjo është kampione e Evropës, nën kampione e Evropës. Si është ajo sot? Kjo është, pa jo është e mrekullueshme, ma shumë kjo lëndu prej medjave, prej gjonave, se sa prej guditjes, ose prej bërtimet që ja e prindi ose trajneri, pa morë pasi është një trajner tjetën që se është. Êshtë mirë sot, e kaloi si moment? Së është njëra e ka shku sa në shkollë, e kanë prit shkollë, së përmë ardhë një kryministrën.
Mirë. Edhe do e keqe që menon që i bajnë keqe dikune, da din që ja kthejn për të mirë. Kuptoj, po. Ajo, unë për veti nuk e kam problem, se thjesht karrierën tema unë e që e kom kaluë, nuk kom menoj që pa marë pasysh për mua, unë s'ka me lan që kur vajzën time dikush me të keqë, me ja ullë, ose me anor karrierën, këtu me thonë përfundoj karriera jote, pse ka gudit trajneri në këtë rast jam baba i saj. Të lutem, qëndro dhe pak me mua se do më bashkohet dhe Borjana Dine, që është psikologe, për Borjana Tina dë gjove besoj, deri tani, apo jo, të përshëndes. Përshëndetje edhe nga unë, pa tjetër, po edhe gjojme shumë vëmendje bisedën, edhe sigurisht që kam edhe unë shumë gjëra për të thënë, ndërko. Jepi, të dë gjoj. Ok, atër, do e njësë fillimisht nga babaj, cili në këtë rast kërkoj një falje publike, së pari për vajzën e vetë dhe pastaj për nën kampionën e Europës, edhe leta nisim kështu duke përgëzuar që në hyrje të emisionit e nisim me këtë falje publike. A është justifikueshme? Nuk mendoj se është justifikueshme, sa do që neve të kemi shumë argumenta, por sërish është një formë dhune dhe një shprehje dhune që nuk justifikon asgjë, duke menduar pastaj të gjithë angazhimin dhe abuzimi emocional plus edhe fizik që i bëhet një vajze të vjeçares, të mos nga trajnerët e babai i saj. Duke lidhur diçka me atë që zotëria tha, do ngelem në dy elemente. Së pari duke e lidhur me ndoshta revoltën e vajzës që ka humbur nga ndajnjë serbeje. Dhe këtu është elementi numër një. Së pari, mendoj unë profesionalisht, duhet të kuptohet shumë mirë që nuk duhet të ketë diferenca, është serbe, është kosovare, është shqiptare, është çfarë do lloj shteti tjetër, aty është në një, le të themi, garë dhe duhet të luftojnë të gjithë të barabartë mes të barabartëve, pa ndërfutur pra profesionalisht asnjë element tjetër, sepse nuk cilësohet e denjë që i gjithë revolta të vijë jo prej humbjes, si pa tjetër që mund tjetë edhe kjo, por sepse një serbe, pra ose humbi nda një serbe, le ta themi kështu. Nga ana tjetër, sigurisht duhet menduar pakës më mirë dhe ndoshta më objektivisht, pikërisht marrëdhënia të qëndrojnë edhe baba, edhe trajner. Marrëdhënia sigurisht është më subjektive. Se po ta vësh re tek video, pa dashur në asnjë sekond ta justifikoj se ai është vetë dhe mund të flasë. Po ta vësh re te video, edhe vajza ka një lloj afrimiteti që dallohet, pra reagon ashpër. Sigurisht, sepse tendenca është që ajo është revoltuar edhe nga humbja, por edhe zotëria ka Ka një problem me Skype-in, Borjana? Po. Edhe kjo e bën fatës më delikate, sepse mendoj duhet ishte folur paraprakisht, ndoshta jo një herë, po disa herë që rëndësi ka gara dhe jo presionet e jashtme, apo vajza në fakt është një vajzë, është në kampionde, do të duhet që në gjithë jetën e saj sigurisht do luftoj më tepër për të qenë kampionë Evropës, për të marrë medalje të arit, për të bërë të gjithë rasti shqiptari, por pa bërë diferenca se me kë është në garë. Pra duhet të kuptojmë, tashmë nga na vjen revolta më e madhe, do të jetë emocionale, do të jetë kombëtare, do të jetë mesgarës, do të jetë për ta e këndo, për çfarë do të jetë. Dhe këtu duhet të lidhet fillimisht me ndonjë edukimi parësor që duhet në këtë aspekt. Jo më kot e lidha pakës edhe me marrëdhënien trajner dhe baba njëkohësisht për vajzë. Mendoj që kjo është pak delikate, sepse dashur pa dashur, je shumë herë më emocionalisht kur je edhe trajneri, edhe babai i një vajze cila po garon për titullin kampione në këtë rast. Ajo që unë do sugjeroja dhe ndoshta për ta marrë në konsiderat për më tej është që të ndahen rolet, sepse janë të tilla revolte që të çojnë dashur pa dashur pastaj edhe në këto abuzime fizike, siç ndodhi ajo shuplaka as pak e hishme dhe as pak e denjë, e cila realisht në thelë duhet të dënohet dhe me sa unë kam kuptuar është edhe dënuar edhe zotëria për disa muaj. 6 muaj, kam përshtypjen apo jo? Më dëgjon? Po. Je dënuar 6 muaj? E dënuar 6 muaj nga Federata Evropiane. Okej, po. Borjana? Duhet me pa tjetër që të heqim dorë nga elementit dhunë.
Jo, jo, pa tjetër, edhe ai vetë, shiko se po e kthejmë në... Nëse, ndoshta, në kosht e njëti sen, së kërë me folë për mjëve, së kërë me qenë arena, së kërë me qenë unë në tavolinën e trajnerit. Dallojnë të dy gjona shumë. Jam dhe dallojnë... Po t'ju përgëzova pikërisht që në hyrje të bisedës time që thash që e vlerësoj dhe është për të vlerësuar që juve një falje publike e bëhet si për vajzën dhe si për nën kampionën e botës. Por që është një ngjarje e shumtuar, duhet ta themi dhe duhet të jemi të hapur ndaj kësaj gjëje sepse është një gjë që nuk mund të fshihet. A mund të ketë mënyra të tjera motivacioni dhe të mbajmë në kontroll edhe revoltën e vajzës? Mendoj që po, nuk mund të jetë dhuna zgjidhje dhe për këtë duhet të bien të gjithë dakord njëherë për gjithmonë se ndoshta është e pashmangshme që në të gjithë Ballkanin, nuk po them vetëm në Kosovë, Shqipëri dhe Palbënde, po në të gjithë Ballkanin është një fenomen ndoshta i pastudiuar arsyeja pse neve e kemi tendencën që edhe për të qetësuar ujrat duhet të dhunojmë, duhet të japim një shoplak për të ndoshta për të mbajtur revoltën në mes apo për të anashkaluar dhe për të zgjidhur gjërat. Nuk është kjo arsyeja dhe nuk është qëllime dhe nuk duhet jetë kjo, le themi, zgjidhja e gjithë problemit. E kuptoj, mirë. Duhet të ketë komunikim, duhet të vijohet me e komunikim dhe motivim që është më rëndësishme për të gjitha. Se jemi në limitet të kohës. Borjana, të falenderoj shumë për bisedën. Ndërsa nuk më mbetet gjë tjetër, vetëm se ti uroj vajzës suaj realisht shumë suksese. Faleminderit shumë. Edhe të përshëndes dhe ty dhe faleminderit shumë që pranove të flasës, se ishte temë shumë delikata në fakt. Shumë faleminderit. Pa problem. Unë do të vazhdoj me vajzën time, që ajo nuk do të ndalet këtu, do të vazhdoj të prek majat e sportit olimpik. Dhe të dali sa më shpejt kampione aty ku ti e parashikon dhe e sheme sytë tu. Faleminderit shumë. Unë kam parashikon dhe edhe në ej. Aja ka me qenë kampione botërore dhe kampione olimpike. Me zi po presim, që jemi që da një krenar që është nën kampione, me zi po presim të ashojmë të kusuati. Një keqë i ka dhe shumë të mira tjera, në tjeshtë, kërkush nuk ka folë të esat për Valinën që i ka marë është në kampione Evropës. Dhe shumë turpë që s'kemi folër, po. Dërsa jam i sigur që fëmija, që ata që punë, që fjallin, fëjnë fjallë pista, ata bojnë dhe abuzojnë dhe shtatë me fëmijët e tyve, ku janë dhe shtatë rrugëve silën, dhe sa Valina është në nëzënëset matë mija në shkollë, Valina është sportiste ma mija, dhe është në kampione, po unë me gjithdo kushtë tamë që është edhe kampione Evropës, sepse Valina hupi për një pikë ndaj Serbës, e cila ishte me hilë. Mirë, të falenderoj shumë dhe të uroj shumë suksese, shumë faleminderit. Në ndalemi një tem tjetër, pas pak du të kemi një lidhje direkte mjaftë interesante, bëhet fjalë për ish komandantin të zonës operative të Nerodimës, Shukri Buja, i cili pas 5 vitesh hetime është liruar nga të gjitha akuzat e prokurorisë speciale të dhomave të specializuara të Kosovës në Hagë, duke thënë kështu se ky është rasti i parë i mbyllur për veprat penale të krimeve të luftës të hetuara nga kjo prokurori në mënyrë zyrtare. Ai ka thënë se kjo është një fitore e madhe dhe e rëndësishme e cila vërteton pafajsinë e tij, por edhe pastërtinë dhe lavdin e të gjithë ushtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ai gjithashtu theksoi se lufta e shqiptarëve ka qenë një përpjekje e denjë dhe legjitime për liri kundër okupatorit serbo-jugoslav, të cilët kanë kryer krime të rënda. Tekstualisht, pasi është liruar, zoti Buja është shprehur, lufta jonë çlirimtare ishte e imponueshme dhe e drejtë. Ky realitet u vërtetua nga rasti im dhe shpresoj që të vërtetohet gjithashtu edhe nga rasti i bashkëluftëtarëve tanë që po përballen ende me proceset në Hagë. Një falënderim i veçantë shkon për familjen time, për mbështetje të palëkundur gjatë këtyre viteve, për qytetarët e Republikës së Kosovës që më mbështetën dhe më besuan, si dhe për avokatët e mi, për angazhimin dhe kontributin e tyre të pandërprerë deri në epilogun e këtij rasti. Kështu shprehur zoti Buja, i cili është pritur në një pritje, le të themi, me të gjitha nderimet e nevojshme, i është bashkuar familjes së tij, por lajmi kryesor dhe që duhet theksuar her pas here është se kemi të bëjmë me njeriun e parë i cili lirohet nga akuzat në Hagë, atje ku qëndrojnë Thaçi, Selimi e të tjerë dhe ende përballen me seancat gjyqësore. Ky mund të konsiderohet si një sukses dhe padyshim ngre shpresat se mund të ketë lajme pozitive në vijim edhe për të tjerët të cilët mbahen po ashtu në Hagë. Regjia, më komunikoni pak nëse e kam në këto çaste zotin Shukri Buja. Zoti Buja, ju përshëndes. Mirëdita.
Mirdita, përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit tuaj. Më thuaj si ndihesh, je i pari që ja del të fitosh të drejtën kundër gjithë akuzave ndaj jush? Po ndihem mirë edhe pse bashkëftorët e mi kanë mbetur atje në Hagë padrejtisht, po ndihem mirë sepse kjo do t'ju ndihmoj bukur shumë edhe bashkëftorëve të mi, sepse është fillimi i përfundimit të ndjekjeve penale për krimet luftës në Kosovë dhe besoj shumë se edhe ata do të kemi shumë shpejt në Kosovë. Më thuaj si u ndjeve që u riktheve në Kosovë? Nuk po dëgjoj si, mirë. Më thuaj vetëm si u ndjeve kur u riktheve në Kosovë? Po ishte ndjenja bukur të përzierë, sepse ishte një gëzim bukur i madh nga pritja që më bën, nga respekti që më bën nga njerëzit, nga telefonatat, mesazhet e shumta më mira që ishim, ishte një ndjenjë e krenarisë sepse po fillonim të tregonim pastërtinë e luftës, se ne kemi bërë luftë shërimtare, po njëjtën kohë ishte edhe ndjenja e vështërsisë time për shkak se i kam lënë bashkëluftarët atje dhe ishte ndjenja të përzierë, po besoj në pafajsinë e tyre dhe besoj që do t'i kemi shpejt në Kosovë dhe këto ndjenja do ishin të përzierë. Sa të vështira kanë qenë këto 5 vite për ju personalisht atje? Edhe një herë sa të vështira kanë qenë këto 5 vite tuaja atje? Ka pas vështërsi sepse fillimisht ne jemi përballë me akuza, pastaj ka pas një periudhë bukur gjatë kohore që kam qenë në hetime, diku ka gjatë për 5 vite, po ajo që ishte e mirë sepse u vërtetua për herë të parë që një komandant zone, një general lufte ka bërë luftë të pastër, ka bërë luftë shërimtare dhe kjo përfshin pastaj edhe pjesë tjera të luftës shërimtare dhe në tri pjesë të akuzës, apo tre paragraf që isha e përfshirë, tani më nuk kanë bazë për t'i ndjekur bashkëftorët e mi, dhe besoj shumë që është treguar mjaft mirë atje se ne kemi qenë të gjitha subjektet politike në luftë, pavarësisht përcaktimeve tona ideologjike, politike apo fetare, ne kemi bërë luftë shërimtare, kemi treguar, apo jemi munduar të tregojmë, se ne nuk kemi luftuar për pushtet, sepse pushtetin e ka pas pushtuesi në atë kohë, dhe se ushtria jonë shërimtare ka qenë një ushtrie cila është organizuar në periudhën e luftës me pak personel profesional ushtarak, me pak mjete financiare dhe logjistike, dhe kemi arritur të organizojmë luftën shërimtare, kur ushtritë e rregullta në kohë poqe nuk mund të organizohen me vite të tëra. E kuptoj, më thoni pak, si është gjendja e personave të tjerë që mbahen në Hagë, ju keni qëndruar atje me ta, si po e përballojnë? Ata janë njerëz të cilët i kanë përballuar shumë sfidave në jetën e tyre, kanë përballuar edhe dënimet nga pushtuesi serb, po ata i mban ideali për Kosovën, i mban veprimi që kanë bërë për të mirën e qytetarëve të Kosovës, dhe besoj shumë se ata janë shumë fuqishëm duke e kaluar këto ditë të vështira, sepse i mban ideali për Kosovën dhe për qytetarët e saj, për lirinë e saj, dhe besoj shumë se ata e ndihen mirë me shëndet, edhe pse në kushte dhe rrethonat cilat nuk ja dëshirojmë as haspit. Sa të kishte marrë malli për Kosovën, për familjen, për shtëpin, për ajrin atje, të kishin munguar? Edhe një herë të lutem. Sa të kishte marrë malli për Kosovën, shtëpin, familjen, ndjesin aty? Unë jam vetë njëri nga ata që ka vujtur për 5 vite burg në burgjet e Serbisë dhe sigurisht se ata i ka marrë malli për Kosovën, i marrë malli për qytetarët e Kosovës, për zhvillimet që ndodhin këtu, po më shumë se sa ata, ne kemi nevoj për ta, ne kemi nevoj për veprimin e tyre, kemi nevoj për aftësitë e tyre, sepse janë njerëzit të cilët janë simboli i lirisë Kosovës, i pavarësisë dhe i shtetë ndërtimit. Ne si qytetarë e unë si
bashkëftarët e tyre kemi shumë më shumë nevojë se so ata që sigurisht i ka marrë molli dhe ka nevojë për Kosovën, po ne kemi nevojë më shumë për ta. Zoti Buja, ju uroj të keni shëndet të plot, të shijoni ditët edhe të shijoni lirin tuaj, edhe uroj me gjithë zemër që në fakt të kenë të njëjtin fat si ju edhe të gjithë të tjerët që qëndrojnë në Hakt. Përshëndes dhe faleminderit që isha me mua. Faleminderit për juve. Një përshëndes. Mirë, ne bashkë do ndajemi këtu, pas pak ju do t'jeni me edicionin informativ në ekranin e Top Channel, do të shihemi sërish nesër në orën 12:45 në Shqipëria Live. Mirupafshim.